falëndëruar me Noma dhe mirë se vini në debat për një mek. Tu në fakultetin filologjik në Sall, ku i kam një publik mrekullueshëm që muin vazhdimisht me na shkru, sepse e kemi wirelessin, i kemi panelistat dhe do të na ndërgojnë pyetjet të vazhdueshme në temën për politikë të jashtme për cilën do të bisedojmë sonte. E, në Kosovë ne kemi jo vetëm Ministri të Punëve të Jashtme, kemi Ministri të Integrimit Evropiane, kemi Ministri të Diasporës, kemi ekip negociator, edhe kemi pasollin. Do me thonë, gjithë këto institucione, po që shi kemi punët me politikë jashtme, të shohim prej ofertave politike që i kemi prej partive politike sonte, të cilët janë të përfaqësuar nga Afrim Hoti, nga OKR-ja e kemi ekipin. Afrim Hoti, doktor shkenci, profesor i drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Prishtinës. Rejhane Vuniqi, master në administrim biznesi, këshilltare në kabinetin zëvendës kryeministrit Pacolli. Ibrahim Akolli, inxhinier dhe ish deputet i Parlamentit Kosovës. Së fundi, ministër i diasporës. Prej ekipit të Aleancës për Armëninë e Kosovës janë Meliza Aradina, i magjistër në diplomaci nga Universiteti i Oxfordit, drejtoresh në Institutin Kosovar për diplomaci. Anton Berisha, inxhinier elektrik, ish udhëheqës i autoritetit regulativ të telekomunikacionit, ish ambasadori i parë i Kosovës Sloveni. Teuta Durmishi, ka studiu gjuhë dhe letërsi gjermane dhe ka punu në organizata gjermane-kosovare si VUS Austria dhe DOD. Nga PDK-ja, e kemi ekipin që përbëhet nga Enver Hoxhaj, profesor universitar, ish ministri arsimit, së fundi ministri punëve të jashtme. Edita Tahiri, doktor i shkencave politike, ish ministri administratës publike, së fundi zëvendës kryeministri Kosovës dhe krye negociatore. Pastaj vazhdojmë prej LDK-s, kemi Arben Abrashi, magjistër për integrime evropiane dhe ish zëvendës ministri në mandatin qeverisës, Joza Osmani, juriste, ish deputete në kuvendin e Kosovës dhe ligjëruese në AUK, Bajram Gecaj, magjistër për politikë jashtme dhe diplomaci, kandidat për doktorant në marrëdhënie ndërkombëtare. Nga ekipi i vetëvendosjes sonte me neve janë Faton Topolli, magjistër i shkencave sociale, ish deputet, ish ligjërues i jashtëm Fakultetin e Juridit në Zvicër, Puhije Demaku, magjistre në studime bashkëkohore evropiane në Sasek, këshilltare në Kuvendin e Kosovës për politikë jashtme, Yll Hoxha, master në diplomaci dhe marrëdhënie ndërkombëtare nga SOAS në Londër, kryetari i grupit të asamblezëve të televizjes vetëvendosi Kuvendin Komunal të Prishtinës. Dhe nga ekipi i partisë së fort janë këtu me neve. Ilir Bojri, i cili është gjezer edhe ekspert i çështjeve ndërkombëtare në partinë e fort. Rina Vucitërna është specializuar politika publike dhe menaxhment. Edhe po thot që përveç fakultetit e ka përfundu edhe shkollën e mesme. Roland Sulejmani, njëri nga organizatorët e protestave të UP-s që kanë shtyrë dërheqjet, ish rektorit Ibrahim Gosha, student në UP. Faleminderit që keni ardhur. E tash, sot kemi pas një vizit prej Panamës, edhe mes tjerash e kuptum që Panama është njëri prej vendeve ku kosovarët mund të shkojnë pa viza, cilat janë shtete tjera të cilet, cilat mund të shkojmë me pasaportën e Kosovës, ta shohim këtë reportaj shkurt, e pastaj t'i pyesim panelistët për programet e tyre lidhur me politikë jashtme. Ta ndëgjojmë. Bota e Kosovarit është shumë e vogël, por rritet. Presidentja jonë sapo na lajmëroi se prej tashme mund ta vizitojmë Panaman, një vend i cili e shpalli atë qytetaren deri, honoris qytetaris pa viz. Apo do na i kush më shku për pushime verore? Fluturimi për atje kushton diku rreth 1300 euro vajtje ardhje dhe zgjat gati një ditë të plotë. Merë shumë pak kohë se për të shkuar në hënë, ultim që zgjat gati 3 ditë. Nuk është çudi nëse në Panama, prezidentja jon ndihet si në shtëpi. Kosova dhe Panamaja ndajnë veçorinë të qenin shtetet e pavarësuara me përkrahje të madhe të SBA-ve. Dhe si pasoj, kanë përjetuar projekte madhore të ndërtimit të mbështetura nga SBA-t. Këto janë kanali Panamas dhe autostrada e Behtelit për Tiranë. Është një destinacion i famshëm jo vetëm për pushime, por edhe për shpërlarje të parave, si pas burimeve që i konsultuam Task Forces të SBA-ve për aktivitete financiare, FATF. Ky është gjithashtu vend ku njerëzit shkojnë për pushime, kur nuk dojnë të kthehen më. Një delegacion për 20 politikanëve dhe biznismenëve kosovarë kanë shkuar në Panama këtyre ditëve të fundit për ta forcuar lidhje në mes të dy ekonomive. Por,
Nëse nuk jeni tu ik prej diçkafit, atëherë ndoshta Panamaja nuk është për juve. Pra ku mundemi me shku për një me? Pa dyshim që na është pështjell pak. Webfaqja e Ministrisë së Punëve të Jashtme lanliston 6 shtete të cilat mund t'i vizitojmë pa viza. Fatmirësisht, siç duket, edhe disa vjetra shtete na garantojnë dhënien e vizës me të arritur në tokën e tyre. Google, që sapo e ka njohur Kosovën, i ofron disa alternativa nëse jeni lodh prej ulqinit e Antalis. Tash që kemi premtime që rrogat tona do të jenë mbi 1000 euro në muaj dhe të gjithë do të jemi të punësuar, këto destinacione nuk janë më vetëm ëndra. Pse të mos e provojmë Haitin, Timorin Lindor, Libin, ose Irakun, ku mund të blesh vizën sapo të arrish në shtet. Në fund të fundit të gjitha këto shtete si ne kanë histori me misione ndërkombëtare. Por, ndoshta po kërkoni diçka më relaksuese. Një fluturim në ishullin e Shën Vincentit dhe Grenadineve në Karaibe do të kushtonte 2700 euro për person, e një fluturim në Madagaskar kushton vetëm 2000 euro dhe zgjat vetëm 30 orë. Po kjo është shumë mirë se 6000 euro dhe 52 ore që do të shpenzoheshen për udhtim në Mikronezi, vend i cili e pranon pasaportën e Kosovës. Në të njëjtën kohë do të kishim kaluar 2/3 e rrugës për në hënë. Për ata me buxhet vogël, pse nuk e konsideroni një prej shteteve më të reja të Afrikës si Djiboutin për shembull? E kam gjetë një udhtim të lirë prej 900 eurove që zgjat vetëm 20 orë. Ndërsa kujtimet do të zgjasin për gjithë jetë. Pra, për ta bërë politikën e jashtë me shumë të prekshme edhe të nevojshme për qytetarët Kosovës, si do të ndikojnë politikat e jashtëme në jetën tonë të përditshme, do t'i pyesim ofertat e partive politike që i kemi sot. Shohim çka është oferta e tyre dhe çka dallon prej njëra tjetrës, po fillojmë prej AKR-s. 2 minuta, cila është oferta juaj për politikën e jashtme nëse ju vini në pushtet? Urdhnoni Afrim Hoti nga AKR. Atëherë, në radhë parë më lejoni të përshëndes juve fort këtu në studio dhe njëkohësisht edhe shikuesit e këtij emisioni. Unë besoj që tashmë është krejtësisht dhe botërisht e njohur që AKR ka qenë shumë aktive në politikën e jashtme dhe deri më tani, ndonëse në programin zgjedhor me cilin ka kandiduar në këto zgjedhje i ka dhënë pozitë të merituar normalisht vazhdimit të një traditë edhe të një procesi që në embrion ose në thumb të zhvillimit vet ka avancimin e politikës jashtme. Alianca për Kosovën e Re ka provuar që të gjitha prioritetet që lidhen me politikën e jashtme të sistematizoj ose t'i rendis në 5 respektivisht 6 pika kryesore, dhe gjitha nga ato normalisht kanë për synim të ndalin degradimin e politikës jashtme dhe normalisht të sjellin një trend të ri të tillë çfarë duhet Kosovës dhe kosovarëve. Objektivi i parë, synimi i parë është forcimi i pozitës së Kosovës në rajon dhe Evropë, si dhe dëshmuarit e saj si faktor stabiliteti. Objektivi i dytë është avancimin, profilizimin dhe profesionalizimin e shërbimit jashtëm të Kosovës si parakusht për raporte të shëndosha me vende tjera, kjo normalisht duke pasur parasysh faktin që deri më tani kemi një shërbim katastrofal, një shërbim që është ngarkuar me nepotizëm, me familjarizëm dhe me çështje të tjera, dhe këto normalisht Alianca për Kosovën e Re me ardhjën e saj në pushtet dhe me udhëheqjen e politikën e jashtme do t'i ndryshon. E treta, ose synimi i tretë është avancimi i proceseve integruese të vendit, sepse ne për sa kohë tashmë kemi qenë dëshmitar të premtimeve të kota që janë lidhë me integrimin e Kosovës, me liberalizimin e vizave tjera, por që në fund të ditës është e vetmja Kosova në Evropë, që edhe sot e kësaj dite i nënshtrohet një regjimi të mërshëm. E katërt është ruajtja dhe forcimi i raporteve ndërshtetërore me vendet kyçe në politikën ndërkombëtare, sepse normalisht ne jemi plotësisht të vetëdijshëm që ruajtja këtyre raporteve vetëm sa do të avancoj pozicionin e Kosovës dhe kjo do të jetë një ndër synimet tona. E pesta, mbështetjen e përpjekjeve ndërkombëtare për luftimin e terrorizmit në nivel vendor, rajonal dhe global për sigurimin e paqes në botë, duke pasur parasysh se kjo është një vlerë universale dhe një kërkesë e kohës. Dhe e fundit, e gjashta, koordinimi me diasporën kosovare si mekanizëm për promovim në imazhit të Kosovës dhe të kosovarëve, po ashtu një komponente shumë e rëndësishme. Faleminderit. Kjo ishte oferta e AKR-s. Tash ta ndiqojnë ofertën e AK-s, Meliza Radinaj nga AK.
Faleminderit. Alianca si parti shtet formuese asnjëherë nuk ka bërë opozit sa i përket politikës jashtme dhe integrimeve. Normalisht se ka pas kritika për gjatë rrugës se si kemi kalu në proceset, mënyra, kualiteti i këtyre procese, mirë po asnjëherë nuk e ka kundërshtu drejtimin ton dhe objektivin ton drejt integrimit evropian si till. Doktrina kryesore në cilën ne qëndrojmë, apo parimi kryesor sa i përket politikës jashtme, është që pa shtet fort të brendshëm nuk reflektojmë mirë, do të thotë nuk kemi një pozitë mirë në politikën e jashtme. Alianca për Armërinë e Kosovës i ka tri pika kryesore në cilat është fokusu. Forcimi politikës jashtme përmes diplomacisë kulturore, publike dhe asaj jo qeveritare, cilat do t'i elaborojmë më tutje. Pika e dytë, integrimi evropian dhe liberalizimi i viza për cilën ne zotohemi se do t'i kryejmë për mbrenda një viti. Edhe pika e tretë do të diaspora dhe imazhi, ku të dyja këto zë një vend shumë të madhë do të thotë në raport në programin zgjedhur drejtimi i ri. Sa i përket integrimit si qëllim, ne dim se integrimi evropian nuk mjafton si i tillë, ajo qëndron vetëm si aspirat, mirë po ajo nuk është garancion për mirëqenje dhe për zhvillim të shtetit, andaj ne duhet i kryejmë detyrat tona cilat po na mbajnë peng zhvillimin, po na mbajnë peng liberalizimin e vizave dhe po mbajnë peng izolimin apo çlirimin ton nga izolimi siç do të thotë siç janë edhe gjitha vendet tjera të rajonit. Ne perceptimin ton ndërkombëtar do thotë të Kosovës aktualisht e kemi në nivelin e ulët në shtetet e rajonit. E dim që karakterizohemi me një administrat jo efikase, me qeveritar dopt të paaft për të qeverisur me vendin, me një gjyqësor të korruptum, gjithashtu me një administrat korruptume, e shumë pika tjera të cilat janë censore për shtetin, për cilat ka dështu qeveria thaqe dhe duhet të ndëshkohet nga populli i Kosovës këtëherë. Faleminderit, tash ta ndëgjojmë ofertën e PDK-s, urnoni Emër Hoxhaj nga PDK. Faleminderit shumë Jeta. Më lejoni të them që objektiv kryesor i jonit gjatë mandatit të arshëm të jetë rujtja suverenitetit shtetëror, integritetit territorial dhe rendit kushtetues, dhe më lejoni ta bëj një sharrim se çka nuk kupton kjo. Politikën e jashtme ne shohim si vazhdim të politikës brendshme, si vazhdim i vullnetit të qytetarëve të Kosovës, si zgjatje politikës brendshme. Së dyti, prioriteti jonë i dytë, objektivi jonë i dytë do të jetë diplomacia ekonomike, investimet e huaja dhe promovimi i prodhimeve të Kosovës në botë, organizimi forumeve të ndryshme. Së treti, njohja universale dhe e plotë e pavarësisë së Kosovës. Së katërti, integrimi i Kosovës në Bashkim Evropian. Ne presim që në vitin 2015 të udhëtojmë pa viza drejt Evropës dhe ne presim që në vitin 2025 Kosova të jetë antar i plot i BE-s. Së pesti, antarësimi i Kosovës në NATO. Ne presim që mbrenda një plani 5 vjeçar të antarësohemi në partneritetin për paqe, përderisa në vitin 2022 synojmë edhe antarësimin e plot të Kosovës në NATO. Së gjashti, antarësimin e plot të Kosovës në OKB, për këtë të kemë edhe një strategji të detalshme që i studion rrugët ligjore, rrethonat politike, se kur mund të antarësohemi, së shtati kultivimin e miqësisë me SBA-t dhe me partnerët tanë evropian, se teti fshinjësi konstruktive në rajon, partneritetin me Shqipëri dhe me vendet tjera të rajonit, se një pikë tjetër është diplomacia publike, dhe se fundi normalizimin e plotë të marrëdhënieve me Serbi, ku ne besojmë në një periudhë 5 vjeçare do të arrijmë në një fazë të tillë. Faleminderit. Ta ndëgjojmë ofertën e LDK-s për politikë jashtme, Vjosa Osmani nga LDK, urna. Faleminderit shumë. Prioriteti numër 1 i lidhjes demokratike të Kosovës në fushën e politikës të jashtme është që të riparoj dëmin jashtëzakonisht madh që PDK-ja ka shkaktuar në fushën e politikës të jashtme gjatë mandatit të saj, dhe duhet së paku gjysma e mandatit për të riparuar gjitha dëm të shkatrimit të imazhit nëpërmjet skandaleve të shumta. E dyta, natyrisht që procesi integrimit evropian si një ndër katër shtyllat kryesore të programit të LDK-s zë vend në politikën e jashtme, dhe ne jemi zotuar që së paku kriteret që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit dhe kriteret e tjera që kanë të bëjnë me liberalizimin e vizave do të plotësohen qysh në muajt e partë të qeverisjes Mustafa, sepse arsyeja kryesore
pse nuk ka liberalizim të vizave dhe lëvizje të lirë për qytetarët e Kosovës, janë skandalet si ai pasaportave, sepse dhe vendet si Tajvani, që i ka vetëm 22 njohje, kanë hyrë në listën e bardhë të Schengenit. E treta, përmbyllja e plotë e procesit të njohjes së Kosovës, rrjedhimisht edhe antarësimin në Kombet të Bashkuara, ne këtu do t'i japim prioritet dhe do të fokusohemi në njohjen nga 5 shtetet mosnjohëse të Bashkimit Evropian dhe po ashtu do të punojmë me partnerët tanë në Këshillin e Sigurimit për ta shfuqizuar rezolutën 244, të cilën kjo qeveri e ka betonuar fatkeqësisht përmes fusnotës. Pastaj, promovimi i bashkëpunimit rajonal, duke bërë këtë bashkëpunim jo vetëm protokollar, por edhe përmbajtësor, si me Shqiprinë, ashtu edhe me Malin e Zi, Maqedoninë e shtete tjera, antarësimin organizata rajonale, panevropiane dhe ndërkombëtare, duke i dhënë përparësi antarësimit në Këshillin e Evropës, në organizatën botërore të shëndetësisë, në SEECP apo Southeastern European Process, përfshirja e Kosovës në kartën e Adriatikut, antarësimin në NISMA dhe organizata tjera ndërkombëtare dhe riorganizimi i brendshëm i drejtorisë së përgjithshme të MPJ-s, sidomos në aspektin kadrovit dhe llogaridhënës. Thellimi i marrëdhënieve me SHP. Faleminderit kaq kishit kuzhin e Osmani. Tash ta ndigjojmë ofertën e lëvizjes vendendosje, ku hije Demaku nga lëvizja vendendosje. Faleminderit shumë Jeta. Për lëvizjen vendendosje, politika jashtme do tjetë ashtu si që ka dhe vetë ekipin, pra një politik bashkohore e guzimshme dhe e aftë. Kosova nuk ka politik të jashtme për fatkeq, aktualisht atë që e quam politik të jashtme ka të shkoordinuar dhe të paargumentuar dhe jo profesionale. Për vetëvendosjen politika jashtme si gjithçka tjetër duhet të bazohet në parime dhe për ne në politikën e jashtme parimet janë këto dy. Njohja dhe respektimi ndërsjell i lirisë dhe vetëvendosjes dhe e dyta është interesi reciprok për bashkëpunim. Pra, gjitha strategjit, të gjitha politika duhet vijen në shërbim të këtyre dy parimeve dhe interesave bazë, cilave u shërbim politika jashtme, e që janë mbrojtja interesave të shtetit, të qytetarve dhe të kombit shqiptar. Bazamenti politikës jashtme është konsolidimi i shtetit, sepse si që thash, nëse politika e jashtme shërbim për ta mbrojtë shtetin, atëherë çka do të mbrosh në Kosovë sot? Fokusi i vetëvendosjes në rënditje jo për ngarancia janë këto. Fuqizim i raporteve bilaterale me shtetet që tashmë na kanë njohur dhe raporteve të mira me 5 vende të mosnjohëse të BE-s, ne mund të krijojmë raporte dhe marrëdhënie zyrtare, po kjo nuk ka ndodhur, nga se kemi pasur një politikë të paaftë dhe jo aktive. Aderim në organizatat ndërkombëtare, Bashkimi Evropian, NATO dhe OKB, por jo përmes deriçkave, gjithmonë përmes atyre dy parimeve dhe përmes rrugës së rregullt që duhet të ndjekur dhe që është paraparë. Dhe po ashtu, për synim kemi rehabilitimin dhe shërimin e shërbimit të jashtëm të Kosovës, i cili është shkatruar në tërsi, me përjashtim të disa individve që i shërbejnë vërtet një kauzët të drejt, aty ka nepotizm, ka jo profesionalizm dhe ka militantizm. Për ma tepër, do të flasim gjatë këti emisioni edhe për njohje dhe për dialogun dhe qëndrime tona në këtë raport, cilat i përfaqëson zotri Ylli Hoxha nga vetëvendosja, dhe për diasporën dhe mërgatën dhe programin ton, i cilin përfaqëson zotri Faton Topalli. Faleminderit. Faleminderit. Edhe sonte me neve janë Partia Fort, Ilir Bajri nga Partia Fort, cili është opsioni Partisë Fort për politikë në të jashtme. Mirënama, faleminderit që na keni ftuar mas pari në këtë debakël kaq konstruktiv. Personalisht ndrihemi i privilegjuar që jam pjesë e këtij paneli të këtij niveli kaq të lartë. Partia e Fortë ka një plan mjaft të elaboruar të politikës së jashtme, që quhet Krejt Jashtë. Ky është program i ngjeshur edhe i bazuar në 6 pika kryesore: integrimet indo-europiane, diaspora, marrëdhëniet me shtetin e Serbisë, pranimi në organizata ndërkombëtare, liberalizimi i vizave dhe njohjet ndërkombëtare. Por, se pare duhet të shqyrtohet politika jashtme si koncept. Partia e Fortë konsideron se është shpenzuar shumë kohë dhe energjinë në politikën e jashtme, dhe nuk e kuptojmë pse. Angazhimi i madh në politikën e jashtme, si ku nënkupton se politika e brendshme është e stabilizuar dhe nuk është me prioritet. Përqendrimi në politikën e jashtme, si ku na thotë, e kemi bërë fet atë të mbretëshme. Është sikur ajo barceleta me pozicione. Nejse, të metemi serioz. Pra, konsiderojmë se politika jashtme nuk është fare prioritet, nuk thuhet kot se bukuria brendshme është ajo që është e rëndësishme, ndërsa jashtme e vetëm fasadë. A duam të bëjmë një fasadë, një shtëpi e të pandërtuar? Kjo madje bie ndesh edhe me traditën tonë të lënjes së shtëpive pa fasadë.
A duam të pështim në fëtyrën e traditës sonë? Kemi pasur mjaft përpjekje në politikën e jashtme viteve të fundit. Dhe votuesit kanë identifikuar mjaft suksese, por edhe dështime të cilat, për shembull, Edita Kaçef ka thënë se ka ndodhur pahiri. Edita Pahiri. Sidoqoftë, ne jemi kundër personalizimeve dhe ne thjesht mendojmë se prioritizimi i politikës së jashtme në mënyrë obsesive është thjesht krejt jashtë. Prandaj dhe e quajtëm kështu programin për politikë të jashtme. Faleminderit. Para se t'ia fjalën dy replikave, më lejoni t'ju thras një të vazhdoni të dërgoni pyetje në kallzo.com, ne po shkojmë live në kallzo.com, njëjtën kohë si edhe në Nistenish, dhe mund të shqoni pyetje me hashtag debat për një me. E tash vazhdojmë, dy replika që janë kërkuar janë nga Enver Hoxhaj, Puhije Demako dhe Edita Tahiri. Ju lutem presni, presni, t'ju jap fjalën, së pari ka kërkuar. Urdhna. Urdhna, urdhna, zënja Tahiri, t'lutëm, mësërem. Pritni ta përfundoj fjallën, pasta ju ja fjallën. Replik. Mirë, vetëm pritni ta përfundoj fjallën, mas ne je keni ju fjallën. Dy gjëra. E para, je vesh shumë elegante, e dyta, sa po bisedume dhe me Ministrin Hoxhaj, si t'na një India, ambasadorin e parë do t'a kemi nga partia e fortë. Faleminderit. Puhije Demako, replik 30 sekonda. Faleminderit shumë Jeta, replika ime është kjo. Zotri Hoxha i tha se synojmë antarësim deri në vitin 2025 në Bashkimin Evropian. Zotri Hoxha, si synoni antarësim kur 5 vende i keni jo një, se nuk ka asnjë lëvizje në drejtim. Halo, nuk keni më mesatën në nënshkruar dhe për më tepër BE-ja e konsideron Kosovën entitet jo shtetëror dhe jo shtet. Enver Hoxhaj, urna. Pastaj Anton Berisha e ka kërku fjallën, Ylli Hoxha dhe Vjosa Osmani. Urna. Jeta, më lejo të them se çfarë ka ndodhur këto 4 vite në politikën e jashtme. Së pari, kemi marrë tretën një njohje, po thuaj se çdo muaj e kemi marrë nga një njohje, unë po thuaj se 3 vite kam qenë ministër i jashtëm. Së dyti, jem antarësuar në 3 organizata evropiane dhe në 19 të tjera rajonale. Së treti, kemi përmbyllë negociatat për nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizimit të asociimit, hapi parë i integrimit tonë në Evropë, dhe sot jem antarësuar në asamblejën parlamentare të NATO-s si vëzhgues. Unë jo rëqë të dalë të Kosovës. Anton Berisha, 30 sekunda replik, Vjosa Osmani dhe pastaj Ylli Hoxha ka kërku fjalën. Unë pajtoa me Vjosën që një pjesë e mandatit qeverisë tashme do të jetë me riparimin e dëmit që u bën Ministrinë e Punëve të Jashtme. Alianca nuk ka kohë dy gjysmën e mandatit, si tha Vjosa, ajo do të shkoj besoj brenda 6 muajve sa i përket administratës dhe stafit diplomatik. Unë kam pyetje për zotin ministër, ai përmendi diplomacinë ekonomike. Si do të funksionoj në variantin kur... Fal, kaç kishit ko, nuk jemi këtu vetëm për pyetje. Urna, Vjosa Osmani, urna. Ministri Hoxha i thët 31 njohje nga një njohje çdo ditë. Pyetja, ku janë ato 5 njohje për muaj që i keni premtu kove të fundit? Dhe si kur gjitha ato njohje të bëheshin, do të dilnin bi 300 shtete në këshillin në asamblin, në falni, në kombet të bashkuara. E dyta, pyetja esenciale që ju duhet përgjigjeni sonte këtu përfundimisht para qytetarëve të Kosovës. Sa njohje i ka Kosova, se as ju si ministër jashtëm nuk e dini. Sa njohje i ka Kosova? Nuk e din as qytetarë. Ka kujtu Ylli Hoxha, pastaj AKR-ja. Urna. Ministri Hoxha i thëtë se do të arruajm suveranitetin, ndërsa me dialog nga ka pru Serbinë në vendimarje në Kosovë. Thëtë se do t'i promovojmë produktet vendore, ndërsa e kanë fut Ramiz Kelmendin, dhe si cili sot nuk akuzut vjetë balavachosët në ne, dhe importusin matë madhë të Serbisi cili shkatron produs vendorë. Thëtë se do t'i liberalizojmë vizat në 2015, ndërsa nga ka gënyu se për 15 muaj do t'i liberalizojmë në mandatin e kaluar, dhe ndërsa lidhës demokratike do t'i thoja
se i ka ndihmu Partisë Demokratike në këtë mandat që ndroi në Krim. Faleminderit. Vetëm sa për informatat publikut, Ramiz Kelmendi ka ardhur, por është vënë edhe s'ka mujt me Himrena, sepse ka qenë pjesë e ekipit të sonte të PDK-s, por është vënë. Tash fjalën e ka KR-ja, 30 sekonda replik, urna. Faleminderit shumë, mëse u zun ngoj çështja njohjeve, atëherë mund duhet ndërlidhe me këtë çështje, sepse është botërisht e njohur që Alianca për Kosovën e Re dhe lideri i Aliancës, zoti Bexhet Pacolli, ka qenë kontribusi kryesor. Në çështjen e njohjeve dhe normalisht i gjithë ky kontribut është bë edhe jashtë kompetencave të tija kushtetuese dhe po. Njohja më i më vërtetu sa janë? Ato i thot ministri jashtëm, nëse nuk thot ministri jashtëm i tregoj unë sa. Në kuptimin figurativ Kosova zyrtarisht ka 100 disa njohje. Ka dhënë një herë pas në ministri, ka dhënë disa njohje. Në bazë të AKR-s. 100 disa njohje. 100 disa? Sa është ajo disa? Sa disa? Për Aliancën Kosova Re, njohjet të cilat janë të kontestueshme juridikisht dhe në kuptimin ndërkombëtar janë valide. Njohja është akt që bëhet një herë dhe nuk tërhiqet. Janë 100. Na jepni numrin sa për ju e sa për ministrin. Sa janë për ju? 100? 106 njohje. Mirë. Zotni, a mundet më përgjigjesh për të kaja sa njohje i kemi? Urdhoni? Natyrisht që kemi 106 njohje dhe kjo është merite qytetarëve të Kosovës. Ministri jashtëm dhe ka bërë veç punën e tij. Nuk është merite asnjë personit. Mirë po këtë vetë unë i kam premtu 5 njohje, 2 kanë ardhë, Tonga dhe Lesotho, do të vinë edhe 3 tjera deri në fund të qëshorit, ja 2 qeveri që i kanë marrë vendimin për njohje. Ndërsa, po flasim për skandale, nëse ka pas skandale, skandalet në ministrin tim e kanë pas emrin Urtak Hamiti. Nëse vazhdohet matutje, unë do dalë edhe me emra tjerë, dhe skandali fundit e ka emrin Zurinda. Skandali fundit e ka emrin Mikolash Zurinda, një armik i shtetit Kosovës, një njeri që ka kundërshtu intervenimin e NATO-s në Kosovë. Falimdir, dhe një njeri e përmenet këtë në debatin e parë. Zonja Osmani, rini aty, zonja Osmani. Se po e mban Urtak Hamitin ministri? Përgjigju, në qofë se vërtet që në ka shkaktuaj skandal. Përgjigju, pse këshili pavarurin mbikëqyrës e ka këthy vendimin tuaj. Gjurinda, ju keni bërë skandalin matë madhë si ministër i ashtëm, para me ndoni, tu e quajtë Slovakin armik, një shtetë që ne potentojmë me në njovë. Gjurinda ka qenë personi, një ndër kryeministrat e pakt që veprimet në Kosovë i ka quajtë genocid, në atë kohë asë Amerika nuk i ka quajtë genocid, ka leju intervenimin e NATO-s për mes teritorit të Slovakis, dhe ka ardhë me shprej për krajën e EPP-s për Kosovën, shumica parlamentare, dhe për LDK-n për krajën që ju kur nuk e keni marrë, asë nuk do të amërë. Faleminderit, zëtni Hoxha, urna. Zurinda i ka tha Lutfi Hazirit dhe Ardian Gjinit, edhe mua, dhe Adriatik Kelmendit që Kosovë është shtet islamik dhe asnija Slovakia nuk do të anje Kosovën. Zonja Osmani, zoti Hoxha, i s'ka të drejt të flas në amër as të Hazirit, as të Gjinit, zonja Osmani, duhet të kërkon falje para qytetarëve të Kosovës, në emrin e tyre. Zonja Osmani, leneni me fol 30 sekunda, se cilit veta të etiketë, mos i ndërhyni një tjetrit. Më falni. Zonja Osmani, duhet të kërkon falje para qytetarëve të Kosovës, për sjellën e një njeriu, i cili është kundër popullit të Kosovës dhe kundër shtetit të Kosovës në hapjen zyrtare të fushatës së LDK-s. Kjo është më shumë se skandal. Replika e fundit për këtë, sepse kemi punë tjera. Unë vetëm dua t'i kërkoj falje qytetarëve të Kosovës që e kemi një ministër të jashtëm dhe një qeveri e cila na ka marrë fytyrën në tërë botën. Dhe se qka mendon Evropa për ta, kanë treguar deputetet e CDU-s të Angela Merkelit, që janë njerës të krimit dhe të korupcionit dhe kaq përfaqësojnë, ndërkombëtarisht. Qka thuni për këtë deklarat deputetve të parlamentit Gjerman që ka dalë për krim e korupcion Kosovë, kove të fundit? LDK-ja ka bërë përpjekje këto ditë ma skandalit me Zurinë të arikthej situatën. Dhe e kalut një njeri si Mihail Brandt, të cilin në një nga vitin 1997, dhe cili është mik i burit Donika Gërvalës, Stefan Schwarz, se Zoria Osmani ka shkun shkollë fillore në atë kohë kur unë kam qenë në Gjermani dhe një ka njës. Enver Hoxhaj, miku juj, thëtë që Kosova është shteti korruptum, e mik e keni? Qysh? A është qaj miku juj? Dhe gjatë debati ka qenë në Bundestag për këforin, dhe gjdo keq interpretim i deklaratëve të Mihail Brandt,
është mbi interpretim i situatës. Kështu që zonja Osmani duhet të kërkoj falje për Zurindën, një lobist i qeverisë serbe, një lobist i qeverisë ruse dhe një lobist kundër shtetit të Kosovës, është mirë kërkoj falje. Lobist i qeverisë ruse. Mirë, a bën qertë me folë, po du me indigju qertë. Jo, zonja Osmani, nuk e keni ju dhe zotni Hoxhaj monopolin këtë debata, ndigjojmë zonjan Haradinaj dhe zotni Topolin. Zonja Haradinaj, mas pare i ke kërku repliken 30 sekunda dhe zotni Topolin. Unë e deshta me vazhdu pytjen e zotit Anton Berisha për ministrin Hoxhaj. Si me ndojnë me pas prioritet diplomacin ekonomike pa zhvillim ekonomik, ose si me ndojnë me selu mardhënjet me Gjermanin, kër e dim që ata nuk e kam pranu asnjëherë vizit zyrtare kryeministrin e Kosovës. Vetëm pak, ta ndigjojmë zotin Topolin, urna zotin Topolin 30 sekunda. Në pak vështirë se s'mona i lanë mundësinë për me folë po shtyën për skandalet cilat i kanë bo 15 vitet e fundit, dhe ishtat nalëm i te ministri Hoxhaj, ta që ruajtja suverenitetit dhe integritetit teritorial është pike programit të tyre, s'kan arrit me jek një kamion zalë nga ura e ibrit, e përmundohet në najbo një politik të jashme me folë për integritetin teritorial. Sa e përket diplomacisë ekonomike, presen në këta në pushtet, jo që jenë shtu investimet në Kosovë, për përkundra zi, investimet në Kosovë jenë kandëra dheri në fund. Këta nuk përinjojnë asë shtetet cilat ka njojë, kërku nuk e presen kryeministrin e Kosovës. Faleminderit, 3 sekundat e juja. Ne do të shkojmë në pytje në arshme. Replika do t'i kufizojmë për me mujt me ishtru krejt pytje të arshme. Shumë pytje t'juja kanë të bëjmë, që nga keni qunë internet, kanë të bëjmë gjithashtu me faktin që ne mes tjerash ne endë nuk kemi domain në internet, apo adres në internet, endë nuk kemi kod telefonik, endë nuk kemi IBAN apo kod bankor që përdurit për transferim të pareve, dhe endë nuk kemi kod shtetëror, dy shifror apo tre shifror. Pytja arshme do t'jetë jo elaborimi gjatë, do t'keni ko për elaborimi gjatë, po do t'jetë shumë shku 30 sekundëshe dhe do t'ju pysë kur dhe qëfar kodi telefonik do t'ketë Kosova. Më intereson numri që e zgjedhë në ju nëse vinin pushtet edhe kur, cila do t'jetë adresa e Kosovës, KS, KU, KO, cilën keni vendosë dhe do një t'ashtyni për para, kur dhe ta kemi IBAN-in edhe kur dhe ta kemi kodin shtetënor. Vetëm me ilustru, Kosova, kur komunikon me bot, i ka tri kodet të ndryshme. Neve na pëlqen RKS, e përdorim për tabela, Evropa na referohet me XK, Amerika na referohet me KV, nuk kemi kod shtetënor të unifikum. Më interesan, jo elaborim qysh keni me arrit, po cili do tjetë edhe kur do tjetë. Pri partijës fort, kur dhe ta kemi kodin telefonik edhe cili është kodin telefonik edhe domeni. 30 sekunda. Mirëmbrëma gjithve. Fillimisht kisha dashur me që nuk mujtëm me u inkuadru në replika. Kodi telefonik Roland. Me që u apostrofum prej ministrë, zëvendës ministrë. Jo, ma vonë apostrofimet. Kodi telefonik, kur edhe çfarë? Ne si partijë solidare mundemi me ndihmu me emrime në ambasada zëvendës ministrës. Okej, ne pretendojmë që... Qfar domenit internetit, qfar kodi telefonik? Kalzom ata. Kodi telefonik, ne nuk kemi vendosë, për shak si kemi ekspertat tjertë partijës që vendosim për të qështje, mirë po... Për domeni do tjetë partia fort, PF do më të... Domeni PF. Faleminderit Roland shumë. Vetë vendosja, cili kod telefonik, kur ka me qenë? Premtimi qartë, po du premtimi qartë, kur këna me pas kod? Kodi telefonik është vendim politik, kodi telefonik është 355, është kodi i Shqipërisë, sa shkoj milionat në Serbi, mund t'i kanalizojmë ato drejtë Shqipërisë. Kur e premtoni? Sa po të vim në pushtet. Adresa e internetit, domeni? Domeni me juve? Për domenin është qështje që duhet analizu ekspertët ta, nuk kam përgjigje sonte. Jo, mirë. Kur dhe ta kemi kodi shtetënor? Me qëfar shkronja dhe tjetë kodi shtetënor i Kosovës nëse ju verim pushtet? Kodi shtetënor, e vendosim. Jo alë, sonte jo alë. Mirë, urno LDK-ja shumë shkurt, Arben Abrashi, cili dhe tjetë kodi telefonik, kur dhe të vi nëse ju verim pushtet? Arban. Si do qovë kjo ka të bëjë me mënyrën se si janë të mbyllëra dyërt e bashkimit të Europian dhe institucionet tjera, ka shi kësa qeverie. Si do qovë, Swifti është arrit, IBAN-i, kodi, numri edhe vizat e tjera brenda vitit të partë të mandatit qeverisës. Edhe qëfar numri, nëse LDK-ja vjenë në pushtet, qëfar numri? Me siguri 33. 33? Edhe më intereson me ditë kodi shtetënor, që fa shkronja në domenjë? Domenjë ne po insistojmë për RKS, se nuk e eqim Republikën. Faleminderit. Zonja Tahiri, 30 sekunda.
Jeta s'po di pse i ke pru këtë palti izolacioniste në politikën e jashtme. Se kur po? Kadar jeta unë po flas tash. Edhe këta reparatorët, si kuptova, që bëdojnë mi reparu damet e... Kodin dotën! Kodin dotën! Jeta, kodin varet nga organizata ndërkombëtare për telekomunikacion. Cilin do të ashtyni ju? Ata janë që e ofrojnë kodin, ne ju kemi tregu që ne, shteti Kosovës, nga... Koha, faleminderit, AK-ja, me AK-n, kur e kemi kodin? Zotni Berishaj, cilin kod keni me përdorë ju? Edhe kur do ta kemi nëse ju vinim pushtet? Çështja e kodit, e domenit, e tjera, tjera, do të dihen pasi qeveria të bëjë transparente marrëveshjen e plot që ka në dialogun me Serbinë. Po nëse ju vinim pushtet po ju pyes. Po, desa, shiko, është marrëveshje ndërkombëtare, nuk është në bashkësi të Kosovës. Kur sa do ta kemi? Nuk ka kur, ka marrëveshje ndërkombëtare. Po s'o kryaj ajo ala, nëse ju vini, kur do ta kryni? Ne do ta sqarojmë marrëveshjen e qeverisë dhe afatet i caktuem në negociatën. Ju program, zotni Berisha, që përkujtoje keni shkruajt brenda një viti. Pse tash po ezitoni me dhënë premtimin publik? Ju nuk e saktësuat. Faleminderit koha. Faleminderit. AK-ja, AK-ja. Tregomni kur do të jetë kodi, vendosni. Mirë shumë. Cilin kod do ta shtyni, cilin domain do ta shtyni edhe kur? Mirë shumë, do të jem shumë i qartë. Kosova do të ketë kodin 383. AK-ja tashmë është në udhëheqje të procesit, do është çështje e përfundimit të procesit, respektivisht aspekteve teknike të rregullimit të kodit. E para, kur do të bëhet nëse ju vinim pushtet? Ne po themi që jemi në proces dhe kjo është tash në vazhdim e sipër. Ne po merrim vetëm me aspekte teknike të kalimit nga kodi Monakos. E ne po na intereson data, se proces që 15 vjet. Vitin e arshëm. Data më e lartë është vitin e arshëm. Kosova do të ketë shënjën e parë në domenin e vet KS, nëse eventualisht kjo nuk është e mundur që ka një shtet tjetër do të jetë subjekt. Kjo do të jetë subjekt i negociatave dhe shënja e parë do të jetë K. Faleminderit. Replik, Anton Berisha, mas pari replik, mas ne i vazhdojmë, urna. Shiko, ne duhet ndajmë kohën fushatës elektorale me çështje profesionale. Askush nuk mund të garantoj shifrën 383, as 384, as 385. Mirë, e datën, pse programi ju e garanton? Zotni Berishaj? E garanton kompletimi i marrëveshjes me Brukselin. Faleminderit. Replik, mundeni me folë gjysë minuti e harxhut kohën për diçka tjetër. Urdhënoni zonja Tahiri 30 sekonda. Shpejt. Ne kodin tashmë e kemi marrë. Austria do të jetë aplikuese në emër të Bashkimit Evropian. Në janar e kemi datën. Cilit në janar 2015 Kosova do të jetë me kod shtetëror telefonik, i cili do të jetë numri vendos organizata ndërkombëtare për telekom. 383 ose 384 janë preferencat tona. Ju faleminderit. E ndaluni mas i keni edhe pak kohë. Pse po shkon përmes Austrisë kjo? Pse po shkon përmes Austrisë? Sepse jeta ne nuk jemi ende antare të OKB-s, sepse s'kemi dashur që Serbia të ndërhyjë. E mos po na bëhet si Monako, ja sa ka me na kushtu kjo? Jo, këte Austria e kemi shtetë mik, e ka pranu ofertën e BE-s, do të aplikon për ne, por ne drejt për së drejt e marim... A do të pagurin toks Austrisa për jo? Ne tashma jeta, prej momentit që marim një janar 2015, Kosova praktikisht është në rrugtim për të bërë edhe antare e kësaj organizatë. Mirë, Zotni Gecaj, Zotni Hoxha, urna, Zotni Gecaj, pasaj Zotni Hoxha. Zonja Tahiri tha që do të shumë shpejt kjo do të kryhet. Kjo çështje ekziston që nga viti 2008, çështja me Austrinë edhe nuk është kryer deri tash, si duket kjo do të vazhdojë ashtu sikurse fluska e zonës Tahiri, që do të merr një kohë shumë gjatë që të shkrihet. Ndërsa unë këtu kisha pas dëshirë që edhe vetëvendosës të them që këto zgjedhje është mirë që të merren me partinë e pushtet, me vetëvendosës, sepse si duket ata kanë arën konkludim që nuk mund të fitojnë këto zgjedhje, po luftojnë për vendin e dytë. Zonja Tahiri, pastaj Rum Hoxha, vetëm pak. Urna. Sa që di Bajrami ka punu në ambasadën amerikane, e s'po e din që marrëveshja për kodin është arrit në Bruxelles me garancat e zonjës Ashton.
Prandaj, shumë që di Bajram, apo politikat ka bë me jaru. Po a o implementu na i sen për qësaj marveshje? Unë për jëtë. Ostarit, marveshje adhe për diplomat, marveshje adhe nuk sopranon. Austria tashmë është në proces të aplikimit me kërkesën e bashkimit evropian. Në janar e gëzofshim kodin telefonik të shtetit Kosovës. Zonja Kajiri, okej, zëtni hoxha spori urno. Vetmin kod që e siguron zonja Tahiri ju thëmë me plot kompetencë është fusnota. Asni kod tjetër nuk e sigurojnë këta, sepse këta kanë kriminalizu politikën tonë dhe kanë kriminalizu edhe imazhin botënor. Izolimin e Kosovës e keni bo vetë, zonja Tahiri. Ne duhet ta qizolojmë, dhe për derisa nuk e qizolojmë, duhet shfryzojmë shtetet mike, pra asetet e tyre. 355 shi është aset i shtetit mik, 381 shi është aset i shtetit armik sërbit, të cilën një shfryzojmë në aktualisht. Si që kam premtuar, Fjolla Borës u shkri se Kosova mori marveshjen stabilizim asocim është bërë e njohur pra nga bashkimi evropian si shtet aspiran zyrtarisht. Po t'ishim me politikat e atyre që izolojnë Kosovën nga bota e që si një kërkush, mos haroni, s'do t'kishim sot kapitullin zyrtar të integrimeve evropiane. Ju faleminderit. Okej, zonja Demoku. Po, zonja Dita, është fati mirë që ju nuk do t'jeni më, kështu që mos bëni premtime këtë së koti. E dyta është për ata që e shohin dokumentarin The Agreement, e shohin që preokupimi i saj kryesor ka qenë parukjeria, cila fillon punë në orën 9 dhe negociata duhet nisi në orën 10, dhe së fundmi për mëso anë nuk e pranon Kosovën si shtetë, është entitet jo shtetënor, po ju citoj studimin e fizibilitetit në të kaluarën BE ka konkluduar disa marveshje ndërkumtari me entitetet që nuk janë shtetet sovrane. Jeta, zonja Tahiri? Jeta, sa po shohë edhe zonja Demaku pas ka shku të parukjerja, shiko sa bukur po duket. Me gjithate, përveç marveshje stabilizim asocim. Ne politikën e jashtme e bazojmë në interesin nacional, prandaj kemi bërë sigurinë nacionale, ushtrinë e Kosovës, jemi në rrugën e integrimeve të NATO-s dhe partneriteti për paqë dhe Adriatiku, karta e Adriatikut, janë proceset, ju lutem, janë interesat tuj të bëmi antarët NATO-s e BE-s. Faleminderit, zonja Radina i spori, urna. Juftoj mansuari gjithve për me ngrit debate, në mësë me hyjë që shkua tendenca vetë vendosja gjithmo me personalizu, juftoj të lutë na me ngrit debate nivel pak ma profesional. Argumente? Zoti Ogjaj, nuk u përgjishmë pytjen për diplomacin ekonomike, unë e kam edhe një pytje tjetër tash për Akademin Diplomatike, cila ka vetëm 4 të punësum, ka 30.000 euro paga, ndërsa 300.000 euro malra dhe shërbime. Unë duat të adim shqetson këj fakt edhe duat të adim shumë rrës kësaj. Faleminderit. Mirë. Zotë Nihoti, replikë 30 sekonda. Bile do t'jem ma i shurë që 30 sekonda, ato që duhet temë është fakti që nuk duhet të mashtrojmë opinionin publik, sepse marveshja për fusnotën asë kundë nuk shurë në kuptimin informat që do të përfundoj me nënshimin e marveshje stabilizim asosim. E para, nuk kemi një dispozit që atot me nënshimin e kësaj marveshje përfundojnë fusnota. E dyta, ne kemi një marveshje cilë nuk dim se qëfar marveshje është, për këto do t'a shojmë se qëfar, shumë shpejt të shojmë nivele shumë të ulta, ma dhe edhe futbol nuk në lënë me lujtë pa fusnot. Zëtni Hoti, mirë, interesant. Zëtni Hoxha, edhe partia në pushtet, s'po din që farë marveshje këri në shkru, qëka është ty unë puna këto? Unë vërtet jam për me ngritë debatin, jam për atë që debatojmë për substancë, po ka njëherë disa deklarime, nuk e te kalojnë kriterë në farë seminarit në vitin e parë në shkenca politike. E pës vetë vendosjen, a një shtetin e Kosovës. A e njeve të vendosja shtetën e Kosovës. Deri sa e pyt, a mund të përgjigjësh pytje sa AK-s, e pas taj përgjigjë të vendosja? Sa e takon në AK-s, Ministria Punët Jashme ka organizu 12 forume ekonomike prej New Yorkut, Washingtonit, Berlinit, Londres, Parisit, Budapestit, Stambolit, vëtëm në 4 vitet ashme. Edhe rezultati aty në është? Shumë investime në Kosovë. Mirë, më falë, urna zonja Osmani mas pari dhe pastaj vetë vendosja, urna. Në marveshjen e stabilizimit dhe asociimit, Kosova është me fusnot, është me flusk, nuk është arritur, prandaj nuk ka nevoj që ta gënjejmë popullin.
A e ka njohur Kosovën, Uganda, Nigeria dhe Mali, qartësone përfundimisht, për Ugandën dhe Nigerin, Zoti Hoxhaj në Komisionin për Politikë të Jashtme publikisht ka thënë jo, derisa Pacolli ka thënë po, për Malin e ka shti Kryeministrin Thaçi publikisht mu falëndëruar Këshill Sigurimit, mas dite vet dul tha jo vëllas na ka njoft. Urnani 30 sekonda vet vendosja, pastaj 30 sekonda akëreja, urna. Kosova dëm të bëj, vetëvendosja dëm të bëm Kosovën Republikë me vetëvendosje, jo të cënguar qysh la e kalon Zoti Hoxhaj. Na do të bëjmë këtë vend Republikë, dërsa Zotin Hoxhaj e pyetë, a e një Republikën e Serbisë? A e një Republikën e Kosovës? Mirë, dy replikat e punit para që të shkojmë. Pyetja ka qenë shumë banale kja, e njohim shtetin e Kosovës. Ne jemi ata që jemi duke ndërtu çdo ditë shtetin e Kosovës, ndërsa këta janë që po e shkatrojnë shtetin e Kosovës. Zotni Hoti, pastaj AK-ja, urna. Unë vetëm duhet të kësoj ato që po e vrej tash në debat, do të thënë një avancim të pozitës e Zotit Hoxhajt, ministrit. Ndoshta kjo ka përfituar nga përvoja e tij dhe nga konsulenca ose nga këshilltarët e tij, të cilët janë avancuar nga shoferat në këshilltar. Dhe tash po shohim se ka shumë njohuri nga kjo fushë. E para dhe e dyta, nuk di në kuptimin diplomatik cili mund të jetë skandal më i madh për Kosovën se sa të vëhet në lajthitje Bartës i kryesori politikës së jashtme, që është kryeministri. Dhe kjo ka ndodhur në mandatin e tashëm nga ministri Hoxhaj. Faleminderit. Replika e fundit, po shpresoj se kemi shumë pyetje. Teuta Durmishi nga AK. Un kam një pyetje sa i përket programit të Partisë Demokratike. Ende e kam prioritet liberalizimin e vizave, e kam premtu edhe ma herët, mandej jam e habitur si AKR-ja flet për gjitha ato riparime që duhet bëhen në Ministrinë e Punëve të Jashtme, për deri ku kanë qenë këta, kanë qeverisë së bashku. Duhet din se çka ka ndodhur aty, ta kanë qeverisë. Do të keni kohë për replika, mirë po pyetja kryesore publikut sonte është, kur kemi me mujtë me shku në Evropa viza? Po dojmë premtim, do të keni kohë, pyetjen që po ështërojmë lidhur me viza, prapavia e saj, arsyeja pse po ështërojmë është se edhe pse qeveria jonë po thotë që i kemi plotësu krejt kushtet, Bashkimi Evropian po thotë që nuk mundet me leju liberalizimin e vizave për një shtet i cili, po e citoj raportin e progresit 2013, nuk ofron prova konkrete të rezultateve në luftën kundër korupcionit. Pra, derisa po i lejojmë të burgosurit tonë dhe ata që janë para burgim mos me guxu me i majtë mrena në burg, atëherë duhet me përbi turpin që mbajtjen arrest dhe gjykimin me bot dikush tjetër, jashtë Kosovës, se ne vetë s'po dim, s'po mujmë, s'po guxojmë. E na s'kemi me mujtë me u integru, as me marë liberalizim. Vizave pa dëshmu që dim me implementu leqë për të njëjtë njësoj. E Kosova ku është në këtë listë të korupcionit, mund të dëshmoj edhe rangimi i korupcionit në bazë kësaj tabele, rangimi i korupcionit në bazë të organizatës që e matë këtë Transparency International, në vitet prej vitit 2010 dhe në vitin 2013, po e lusë regjinë me nga tregu këtë tabel, që është qëndrojmë në krasi me Shqipëri, Sërbi, Macedoni e Kroaci, nuk përkrasomi me vendet shumë zhvillume, por tri vendet rajonit, një vend që është antare BE-s, Kosova është e 111-a, e ka rangimin 111, për derisa Serbia e ka 72, Macedonia e ka 67, Kroacia e ka 57, ndërsa është interesant që Shqipëria është edhe më keq se Kosova tash, po kur e ka marrë liberalizimin e vizave, në 2010-ën ka qenë 87-a, Kosova ka qenë e 110-a. Çdo vjet, Kosova ka shku duke qenë më keq se gjitha vendet tjera. Kjo është në bazë të Transparency International. Kjo po thojnë Bashkimi Evropian që është arsyeja kryesore pse se kemi liberalizimin e vizave, e tash shojmë kur po na premtojmë partitë datë sakt, një minutë, se kur do ta marrim liberalizimin nëse ju vinim pushtet, pe partisë fort po fillojmë. Një minutë, kur do ta fitojmë datën nëse ju vinim pushtet? Apo kur do dalim krejt jashtë, në bazë librit juaj? Okej, na kemi një strategji shumë efikase dhe shumë shpejt që qytetarët e Kosovës mujnë me udhëtu pa viza. Ne për mes sistemit me cilin të udhëtojnë kafshët, për shembull librezat, ato nuk e kanë probleme me dalë jashtë a Kosovës, dhe ne për mes këti sistemi do të operojmë dhe do të shkojnë qytetarët e Kosovës pa viza, edhe ato shumë shpejt. Mirë bre, po njerës qytetarët e Kosovës janë kafsh? Qenja njërzore është qenje politike, ka thonë edhe Platoni, kështu që nuk ka ndonjë përdallimi. Ju po thuni që pasaportat koshve kemi dhënë? Jo, pasaporta formën e librezave. Kjo është formë efikase, qytetarët e Kosovës kanë nevojë me dalë jashtë vendit. Kofsh, si pas juj, si kofsh me dalë jashtë?
Kjo është forma ma e letë dhe ma e letë me mundshme për me dalë jashtë venit. Mirë. Nuk ka formë tjetër. Ju kisha lutë mës me i fyb, qytetarët e Kosovës, faleminderës, Lëvizja Vendosje, një minut, datën, nëse ju vinim pushtet, kur kemi pas liberalizim vizave? Sa ma shpejt që lirohet qeveria nga krimi, aq më shpejt do të ndodhë liberalizimi vizave. Datë sakt nuk ka jeta, nuk duhet me i gënyu qytetarët, për shkak që liberalizimi vizave sot ka dokumentat si pasaportat e Kosovës cilët janë skandaloze për shembull dhe shoqëron me skandale. Sot ka Xhabira Ramadana në këtë Kosovë, nuk ka më ndodhur liberalizimi i vizave. Për pasoj, ajo vini pushtete sot Xhabira, çka do ndodh? Ajo që të do të ndodh nga vetëvendosja është çlirimi i shtetit nga pushteti, sundimi i rendit dhe ligjit që është parakusht për liberalizim të vizave, demarkacioni kufirit i cili është parakusht, dokumentet që njihen nga këto shtete dhe përderisa ne krijojmë kushte të mira për qytetarët brenda vendit që të mos bredhin nëpër rrugët e Evropës dhe të mos shkojnë atje për të kërkuar lëmosh dhe punë dhe mos të përfundojnë nëpër burgjet dhe kampet e Hungarisë dhe urat e Lionit, atëherë ne do të mund të flasim për liberalizim të vizave. Nëse kujtoni deklarata e Ulrike Lunaçek, apo premton brenda mandatit tonë? Brenda mandatit tonë gjithsesi. Gjithsesi brenda mandatit ton. Por Ulrike Lunaçek ka thonë, keni kujdes, 21 janar 2014 deklarata saj ka qenë edhe jo edhe 3 vjet. Mos harojmë se Evropa po ndryshon. Kemi 100 euroskeptik në Parlamentin Evropian si vjet, që nga si vjet, kemi ndryshime radikale. Faleminderit me LDK-n. Nëse LDK-ja vjen pushtet, a ka datë kur kemi me shku në Evropa viza? Mos parin me marrjen e pushtetit të LDK-s që sigurisht se do ta marrim pas këtyre zgjedhjeve, ne do të bëjmë çmos. Ne do të bëjmë çmos që të rregullojmë. Jo, çmos ju qesim kokrën. Nëse njerëz do të qit kokrën, po doin me ditë saktësisht kur keni me provizat. Do të bëjmë çmos të rregullojmë oborin tonë më së pari, sepse liberalizimi i viza varet nga zhvillimet e brendshme, varet nga studimi i ligjit, nga zhvillimi ekonomik. Gjitha këto janë kritere të cilat duhet i plotësojmë në mënyrë që të arrijmë të liberalizimin e vizave. Jo ta fajsojmë vazhdimisht Bashkimin Evropian se ne i kemi plotësuar kriteret, ndërsa ata po e injorojnë Kosovën ose po japin kritere shtesë, derisa ju e përmendët gjitha raportet e gjitha organizatave ndërkombëtare theksojnë se Kosova është një ndër shtetet me korrupsion më të zhvilluar, me krim ekonomik, me krim të organizuar, dhe si të tillë ne nuk mund të shkojmë në Bashkimin Evropian. Mirë, çka i thua zonë Gecaj? Çka i thua aty në shitojnë krim ekonomik e të organizuar kanë qytetet që udhëhiqet prej LDK-s? Gjithashtu. A jeni ju kush po thot ashtu? Unë nuk e kam di, nuk kam dëgjuar deri tash se ka krim të organizuar. Ka disa njerëz që janë arrestuar për korrupsion? Ja, ata janë në ndyshime, ata që janë marrë janë inspektorë të cilët janë në ndyshime, nuk ka deri sot vendime gjyqësore të cilat janë ndërtimin ilegal që ka ndodhur që qytet. Jemi dëshmitarë të kësaj. Ndërtimet ilegale. Ka mund të me ligj. Ndërtime ilegale kemi anë kënd Kosovës, jo vetëm në Prishtinë. Kjo është pasojë. Kjo është pasojë. Po kjo nuk ju arsyton. Ju do ta bëni ju ligjin pra. Edhe kjo është çështje gjykatash, nuk është çështje partive politike. Partive politike. A kemi dot, është çështje edhe menaxhimit. A do të kemi dot? A kemi dot për liberalizim viza me ju ajo? Unë besoj që nëse ne marrim pushtetin brenda 3-4 muaj të parë, ne do të bëjmë çmos që të largojmë, që të largojmë krimin nga institucionet. A besoni apo premtoni? Premtojmë. Ndërsa liberalizimi i vizave do të vijë sipas gjitha gjasave. A ka dot? Një ose dy vit mas zgjedhjeve. A ka dot? Një ose dy vite mas zgjedhjeve sipas gjitha gjasave. Faleminderit. Sepse siç tham, PDK-ja, Leo, zoti Hoxhaj, lejoni vetëm ti përkujtoj, po e kërkoj një video, sepse këtu në këtë sol, ka qenë jo zoti Hoxhaj, po kemi pas një ambasadore, tash është ambasadore në Bruxell, që e ka dhoni premtim. Ta ndëgjoj që ka thonë ajo në vitin 2010 në emën të PDK-s, kur ishte këtu lidhur me liberalizimin e vizave. Saj përket liberalizimit të vizave, ju do të jeni dëshmitar që për 15 muaj edhe kosovarët do të lëvizin jashtë vendit. Mirë, është premtimi famshëm që e keni dhënë përtej këtij debatit dhe përtej zgjedhjeve. Në vitin 2012 ne kemi marrë udhërrëfysin për liberalizimin e vizave. Në qershor të 2012-s. Ju përmendni një raport të janarit të 2013-s. Në fund të qershorit të 2014-s publikohet raporti i cili do të konstaton se qytetarët e Kosovës mund të udhëtojnë pa viza, se këto kriteret janë plotësuar. Dhe nëse vendet e rajonit e kanë filluar 2008-ën
kanë përfunduar mas andaj 2009 ose 2010 në Shqipëri dhe Bosna, të fundit, ndërsa disa vendet e tjera dhe ma herë. Kështu që unë jam mësi sigurt se këtë vit me institucionet e reja të BE-s, pas zhjedhjeve të 25 majit, të cilat u majtën javën e kaluar, do të merret vendimi që qytetarët e Kosovës të udhtojnë pa viza. 2010 ka qenë shumë larg, se në 2010 s'kem pas as proces. Pse më ju besu tash, kur 2010 se keni majtë fjallën? Pse më ju besu tash? Ne kem kry shumë punë, të cilat janë dëshmia më mirë, që tash do t'i besoni punës tonë, jo premtimeve tona. Qytetarët nuk e keni kry. A kem thënë edhe në 2000, a kem thënë edhe në 2000 bojën plot e keni pas me liberalizim vizave. Në 2010 e keni dhonë këtë premtim bojën plot me te e keni pas. A kemë thatë që do ta përmbyllmi procesin e negociatave për në shkrimin e barveshës. Kur, sakt, si vjetë po thuni? E kemë përmbyllë, veç nëse si kemë të gjurajme. Jo, do ta përmbyllni, kur do t'i kemi? Me dy maj e kemë kry. A kemë thatë që do ta bashkojmë i Mitrovicën, me dialog, ju e keni kry, po ne s'po mund të uthtojmë, ne nuk po mundemi me uthtu. Ne nuk po mund të uthtojmë, ju po thuni që e keni kry punën, e ne nuk po mund të uthtojmë. Kur do të mund të uthtojmë në Evropë? Shumë preciz, shumë i ndershëm, shumë i hapën. Në qershor të 2012-s, ne e ke marrë udhëre fysin. A keni qenë të ndershëm edhe para 4 vjetëve, kur e keni dhënë? Në atë kohë, ma shumë ka qenë tema e marrës udhëre fysit, se sa liberalizimi. E ndigjum, sa këta liberalizimi vizave? A me lëshuapet? A e ndigju që ka tha? Une jam i qartë, pra se shfarë do të talmen, dhe mos citoni raportet të janarit të 2013-ës, se 2013 është larg, ne jemi 2014-ën, BE-ja ka dërguar një ekip i cili ka vlerësuar punën. Apo e premtoni në 2014-ën që ka më bu liberalizimi vizave vendim, apo jo? Vendim, vendim, udhëtimi në 2015-ën, vendim. Kjo është premtimi i ri. Do t'ju jap fjalën, po spori ta ndigjojmë premtimin e OK-s dhe premtimin OK-s, pastaj replikat. Urdhno, një minutë. Liberalizimi vizave është një proces politik dhe teknik. Dhe qeveria deklaron që ka përmbush kushtet teknike, gjë që është pa qartë, por sidomos si proces politik nuk është përfunduar. Do të thotë kërkohet një qeveri e re me kompetencë për të luftuar gjitha dukurit negative dhe alianca në programin e vetë në drejtimin e ri ka dhënë afat 2015-ën jo si që tha Bajrami me boçmos, po me i kry gjitha dëtyrat që kërkon bashkimi evropian. Faleminderit, ta ndigjojmë OKR-ja, opcioni OKR-s. Nëse vinim pushtet, kur do të kemi liberalizim të vizave? E mikrofonin, a mund të alëshoni zëtni hoti? Ne do t'jemi në pushtet dhe do t'udheshim politikën e jashtme, dhe me udheshen tonë të politikës jashtme, normalishte do t'bojmë të mundur për qytetarët tonë që në për Evropë të lëvizin më së largu në fund të vitit 2015. Faleminderit, faleminderit. Premtime qarta, replika kërku zënja Osmani, më dëvendosja vendosni pas në izolja Tahiri. Se sa i ndershëm është Zoti Hoxhaj, besoj e dëshmën fakti që në emisionin e kaluar njëta në Kosovë, këtu tha nuk marë pagë universiteti, e patë pastaj dëshmin se si doli. E dyta, nuk kam premtuar për mbyllje negociatash, kam premtuar në nënshkrim të mësoas, nuk kemi nënshkrim të mësoas. Nuk kam premtuar vetëm negociata për liberalizim, kam premtuar lëvizje të lirë, nuk kemi lëvizje të lirë. Këta thojnë jam plotësuar kriteret, Komisioni Evropian thotë nuk jam plotësuar kriteret. Kujt i besojmë, këtyre apo Evropës? Zotni Hoxha, pastaj ju. Zotni Hoxha. E udhëhequr nga Enver Hoxhaj është portretuar nga Foreign Policy si shtet mafioz. Kosovë, Prishtina, udhëhequr nga Shpenda Meti është portretuar si shtet, si vend i cili luftohet krimi i organizuar. Po ky është dalli. Pa fundim të ligjit në këtë vend. Pa sundim të ligjit në këtë vend nuk ka liberalizim të vizave. Dhe atë që e kemi fillu me komunën e Prishtinës, me 57 dosjet që e kemi dërgu në prokurori, me nëzis po presim të hymë në qeveri e t'ja u dërgojmë këtyre të këtë. Zënja Tahiri, spori, mëse i vazhdojmë. Këtë vendosjes nuk i duen vizat se këta janë për vendin edhe produktet vendore. Këta na majnë mërena, këta reparator. Politikat reparatore nuk i duhen politikës jashtme, politikat proaktive vizionare si që ka bë Partia Demokratike e Kosovës, edhe qeveria thaci 1-2, edhe arshme thaci 3. Sa për ata të akërës ju lutem, po Kosova i do politikat perendimore, jo të lindjes. Faleminderit.
E pse keni qenë në qeveri me një partit lindjes? Pse keni qenë në qeveri? Urnën e partia, a jeni të lindjesa? Qysh po thot? Nuk e di, po më duket zëvendës kryeministre ma shumë kanë jetë në lindje se sa në përëndim, kështu që nështë ta do duhe pyta ta. Sa i përket kësoj, mendoj që pikrisht ka shumë veprime të ndërmarën të kaluarën cilën kanë pamëndësu Kosovës që të ketë liberalizim të vizave, në veçanti mungesa e funksionimit të shtetit ligjor dhe lufta kundër korupcionit. Pa dyshim që akreja në këto dy segmente do tjetë pa kompromis, do tjetë pa mëshirëshme ndaj gjitha tyre që në çfarëdo lloj forme mund të dëmtojnë shtetin drejt liberalizimit. Faleminderit, zotni Gecaj, pastaj zotni Topalli, zonja Tahiri. Urma. Vendosja në Prishtinë ka fitu pushtetin me një koalicion jo parimor. Koalicion jo parimor me PDK që sot i shajtë. Ndërsa qytetari javë ka e pushtetin që ata të udhëheqin Prishtinën. Deri sot kemi shumë pak zhvillimet, gjitha gjonat jenë pauzu. Jenë pauzu për shkak të frikës, sepse nuk dinë se si të qeverisin. Ndërsa qytetari Kosovës, qytetari Prishtinë nuk javë ka e mandatin që këta të hetojnë aty, sepse i kemë organet të cilat duhet meren me të qështje. Zëdi Topalli, zënja Aradinaj, urna. Ti përkujtoj, zëtit Bajrami, që gjitha qështet që ka shtru Partia Demokratike në Kosovë, Lidhja Demokratike i ka votu. Nuk do të ketë liberalizim vizash, derisa të shkelet ligji, derisa të vidhen ari në stacionet policis, derisa të vidhen dokumente tjera, nuk do të ketë liberalizim vizash, derisa nuk mos përmisohet ekonomia e vendit tonë, derisa qytetarë tonë të dalin jashtë shtetit përshkak gjendjes jashtë zakonishtranë ekonomike, që për 15 vjetë me radhë, këto dy parti që po diskutojnë sot e kanë kryu dhe nga kanë izolu si vend. Faleminderit. Urna, më falë vishë pak, zonja Aradinaj, po pretë moti me folë. Urna, zonja Aradinaj, mas të e vazhdojmë. Faleminderit jetë. A është për plëtsim kriterët, zote Hoxhaj, skandali me pasaporta? A është plëtsim kriteri për udhërëfys, korupcioni edhe nivelli i Kosovës në rangimin e shtete nga Transparency International? Do të thëtë gjitha këto, nëse rangohet Kosova ose nëse i pen medalje për korupcion, kryeministri tha që do t'i mirë të gjitha medalje të arta për këtë. Urna, se pari zënja, sa i rë pas ta ju. I kom edhe 10 minuta, më falë. 10 minuta, 10 sekunda i po ata mi mërët. U vazhdoj 10 sekunda. Kosova rangot në, do të tëtë, International Passport rankimin e pasaporta ndërkomtare 88 nga 93 vendet gjithsej. Do të tëtë edhe kjo është një arsye shtesë e procesi është degraduar. Faleminderit zënja Aradinaj, zënja Tahiri. Politika jone e jashtë me mbështetet në forcimin e shtetit nga mbrenda, sa për korupcionin, ne jemi qeveria e katërt me radhë, po akumulu shumë korupcioni për qeverive tjera, pra ndaj neve në ramë, i luftu ato... Po, dhe gjatë kosë ju i ka pas korupcion. Ja, ju lutem, akumulimi madhë pre kosu në mikut e qeverive, pra ndaj jeta, shikof, fakti që kemi marrë... Në qeveri erdhët me zero tolerancë kundër korupcionit, zero tolerancë. Shiko jeta, fakti që kemi marrë marveshjen stabilizim asocim, kanë nënkuptu që kemi plotësu kriteret politike, ligjore, trektare. Ju lutem, po nuk ecëm, vet ashtu, plotësum kriteret, i krym të gjitha obligime që lidhen me standardet evropiane, dhe sot jemi shtet në rrugën zyrtare për integrim. Okej, zonja Osmani. Qeveria e Hashim Thaçit ka qenë proaktiv me askën tjetër pos me Ivica Dačićin, këtë e din të gjithë qartë. E dyta, natyrisht që jemi reparator dëmeve tuaja, sëpse aqë shumë dëme keni shkaktuar me fluskën e cila nuk po shkrihet, e me shumë skandale sa që dëna duhet ko. E treta, është hera e parë që qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës etiketohen si qeveri e krimit dhe korupcionit nga Bundestagu Gjerman, dhe kjo ndodhë tani, nuk ka ndonë kaluarën kurë. Ju lutem, dialogu ka qenë Bruxelles me ndërmjetësimin e zonjës Ashton dhe bashkimit evropian. Po lideri LDK-s Mork, na e dim kush ka qenë? Po e dim në kohën e Miloševićit dhe Majerit ka qenë pushtet. Në kohën e Miloševićit, lideri LDK-s ka qenë presidenti Rugova,
edhe ti në qofse kesh atë kohë je bukë për mbës, nuk je asë gjë tjetër posë bukë për mbës, sepse je shkollu aty. Faleminderit, e vazhdojmë debatin pas pak, pas një ndërprerje marketingu, kthehemi në studio. Një, dy, tre, test, një, dy, tre. Apo një e zonit dhe në të vëniste një. Apo një e mi, edhe a e kemi përmirësu probleme teknike, po vazhdoj me full, me këqyr apo një e zonit dhe në të vëniste një. Në transmitim, patën problem, po une po vazhdoj me full që me këqyr apo një e mi. Pytja ashme, është e pregaditun, ka një minut, a mu i mu këthy prap në studio, apo ndi gjohëm. Apo ndi gjohëm. Një, dy, po vazhdojmë, jemi në debat për një me një panel shumë të mirë, krejtjen të animum, krejtjen të artikulum, edhe përpresim veç të vëndinistenishin me na shërby që me vazhdu me që të energjit të mirë që e kemi këtu. Një, dy, veç për testoj. Një, dy, po test, po e testojmë zonin. Po e testojmë zonin më këthy, kemi pas për sëritit të zonit, të audios, po vazhdojmë e këshyrë, se a mui me vazhdu për temën e 5, se qëfar politika do të kenë partit politike për me ullë numrin e kërkesave për azil, pasi është përmenë si njërin dër kërkesat kryesore për liberalizimin e vizave, që mos me nau përsërit tragedit, unë po vazhdoj veç me testu edhe 2 minuta reklama edhe po ndigjo mira. Ju e kësha lutë publikun mos me fishklu, t'lutëm edhe po këthejem edhe pak se patëm do probleme teknike. Për ndryshe po ju lavdrojnë shumë edhe po thojnë si do mos debati me zgrave të fort apo në pëlqenë. Me zgrave, po thojmë? A, t'juve! Që me dita me përsërita jo. Cila ke krejt ke rënsishme? Jo, se si Ramizi me të shjasht. Jo, për një minut këthejmë.
Apo vazhdon YouTube. Test 1 2 3, test 1 2 3. I kemi 3 portale që po vazhdojnë me tërhek pyetje, përgjigje politiko.net, Index Online edhe zëri.info. A jemi mirë apo ndigjom? Është kishin mirë, mund dëgjuesi janë shumë të mirë panelistat sonte. Debati është i mirë apo nijemi? Mirë, veç mas një minuti shpresoj pa probleme dhe kena ma shumë kohë. A kanë me nadhon ma shumë kohë tash? Do me thonë se kanë shumë e full. Okej, faleminderit, po vazhdojmë me debatet dhe kena me pas pak ma shumë kohë. Masi me kompenzu qëte që humbi. Test 1, 2, 1, 2, na jemi të disponu më sot, pa marë parasysh çfarë probleme keni jo. Po për faleminderit, u rikthyem sallën fakultetit filologjik, i kërkojmë falje shikuesve për probleme teknike, ne po vazhdojmë me shku drejt për drejt çdo natë dhe ndonjëherë ndodh se të kemi kësi probleme teknike, përkundër faktit që debati ishte duke shku mirë këtu në sallë, lëvini me neve edhe keni tolerancë ndaj këtyre problemeve teknike, po vazhdojmë pyetjen lidhur me azilantët. Viteve të fundit i kemi pas skenat e ndryshme të tragedisë të Tisës, azilantëve në urat të Lionit, si dhe atyre në kampet Hungarisë. Çka do të bëjnë politikanët tonë që të sigurohen që ne nuk do të kemi skena tila? Jo vetëm për shkak liberalizimit vizave, por edhe për ekzistencë në Kosovë. Të shohim nga një minut duke fillu nga partia e fort. Urna! Për shëndetje, na punën në azilantave nuk e shohim si një problem shumë të madh, pasi që na përgjatë shumë viteve kemi pas shumë përfitime nga diaspora, kështu që nuk mendojmë që është ide mirë minalë këto përfitime, për atë arsye dhe shumë njerëz nuk kanë asë nevojë me punu, sepse i kanë gjithë dikon jashtë që juniman. Na këto mitingjet në për kampet e Francës edhe të Hungarisë, ne nuk e shohim si diçka problematika, ato ma shumë janë si mitingje rekreative dhe janë më shumë si nevoje njerëzve për të pas grupime dhe të socializohen me njëri tjetërin. Faleminderit. Ta ndigjojmë, si do të siguroni ju të vetëvendosit që do të adresohet problemi azilantëve në Evropë? Faleminderit. Ne të vendosje s'kemi emra, unë që më faton, Yli. Urna. Në një vend... Urna faton të polin. Në një vend... Po, urna. Në një vend ku varfria është ma e modhe në Evropë, nuk është e habitshme që njerëzët dalin jashtë vendit. Nga këtu vende ikin edhe zëqte, lemo njerëzët. E vetëmja mundësi për të ndryshu këtë gjendje është zhvillimi ekonomik. Zhvillimin ekonomik e kemi si prioritet në lëvizjen dhe vendosje. Naturisht që ne i dojmë prodhimet vendore dhe do t'i rrisim prodhimet vendore, nuk i përkrahëm ato të Serbisë. Ne do t'angazhohemi që t'kemi një shtet i cili qytetarëve tonë ju garanton jetë me dinitet. Aktualisht nuk ka jetë me dinitet në Kosovë, pensionist nuk kanë jetë me dinitet, çdo i dhjetë i ri punën, çdo i nëntë gru punën, tritë të cilët përbojnë shumicën e popullësisë në Kosovë janë pjesa më e diskriminuar. Vetëm me zhvillim ekonomik dhe politika që do të ndjekë lëvizja vendosje, ka mundësi me ndryshu këtë gjendje. Faleminderit, Arbana Broshi nga LDK. Urdhani. Faleminderit tjeta. Çështja e azilantëve ka të bëjë me ndryshimin e qasjes ndaj vetë procesit liberalizimit vizave, gjithashtu ka të bëjë edhe me krijimin e perspektivës për të rinë brenda Kosovës. Të dyja i mungojnë qeverisë tanishme dhe me LDK këto do instalohen. Së pari, perspektiva ka të bëj me zhvillimin ekonomik dhe programe ekonomik të LDK-s, kurse çështja e vizave ka të bëj me një qasje shumë dryshe edhe të mrapsh që ka njësë kjo qeveri. Ne do të adryshojmë ato brenda 6 muajsh. Qysh? Po, së pari, ta kanë mendu që i krynë shpejt,
edhe kanë marrë si punë të kryme çështjen e standardeve. Çështja e liberalizimit të vizave dhe MSA ka arsi karot në raport me dialogun me Serbinë. Prandaj e kanë marrë këto. Jo se janë arritë standardet brenda Kosovës, ne kemi arritë ato. Pra çështja ka qenë ndryshe. Në raport me vizat, është dhënë një listë detyrave edhe një çështje dykahore. Çështja e parë ka qenë të liberalizohen vizat për kategori të ndryshme, të biznesmenëve, të shërbisë civile, të artistëve, studentëve etj. Por si qeveria ka mendu që jo ne arrim standarde shumë letë dhe krymë për një vetë, dhe kjo ka qenë qasja gabuar dhe nuk e kanë arrit asë njërën për standarde. Pra ndaj kemi qalu tashe 4 vite pa viza, por që se kishim fillu dal nga dal. Me këto kategori besoj që deri tashe veç e kishim pas viza. Faleminderit kua. Vetëm një dhënë. Para se të vazhdojnë tjerë, si pas raportit të UNHCR-s, janë tri shtete që për kokë banori, janë shtete që më shumë t'i kërkojnë azil. Siria, Rusia dhe Kosova, hynë këtu, si pas UNHCR-it në vitin 2013. Urdhëni përfaqësuesi PTK-s, Enver Hoxhaj, si do të siguroheni ju që do të adresohet problemi i emigrimit që na përmendet si arsye më e shpesht pse nuk na japin gjithashtu liberalizimin e vizave? Zgjedhja e gjitha problemet në Kosovë, po zgjedhja e problemit të papunësis, e migrimeve, është mision i ri. Vetëm mision i ri mund të adreson këto çështje, prandaj mandati jonë i parë ka qenë pavarësia, këtë e kemi bërë, mandati jonë i dytë ka qenë sovraniteti dhe shtrimja sovranitetit në veri, këtë e kemi arritë, mandati jonë i tretë është zhvillimi ekonomik, ne kemi rritë pagat, për 25%, ju premtojmë të gjithëve që në janar të 2015-ës mësust, mjekët, administrata komunale, administrata qëndrore, të gjithë do të keni ngritje të njëjtë, ndërsa e dim që në Kosovë ka një numër të madh të njerëzve të cilët janë të papunë, prandaj edhe misioni i ri ka të bëjë me luftën kundër papunësisë. Kjo natyrisht do ta parandalon edhe lëvizjet e njerëzve në mënyrë ilegale. Ndërsa deri me tash... Koha, faleminderit, zotëni Hoxhaj, koha. Do të mund të këtheni, ta kërkoni fjallën, zonja Radinaj, një minut, si do të adresoni ju problemin e emigrantëve? Gjdo vetë, rreth 30.000 trinë i shtonë tregut punës, ndërsa vetëm 7.000 prej tyre punësojnë kryesisht duke i zavendësu të pensionumet. Ma more fjallën jetë kur thaj që Kosovartë dhe Sirianë përbëjnë azil kërkusit më të mëdhaj në Evropë, kjo është fatkeqësi edhe është anashkalimi potenciali që Kosova mund të shfrytëzoj shumë mirë. AK-s i bosh programore ka zhvillimin ekonomik edhe gjitha dikasteret e qeverisë duke përfshirë edhe politikën jashtme dhe diplomacinë do të vijë në funksion të zhvillimit ekonomik. Si prioritete kryesore zhvillimore, ne do të kemi zhbllokimin e menjëhershëm të ndërtimit të kapacitetit të reja energetike, shfrytëzimin e linjitit për prodhim të naftës, gazit dhe shumë produkte e tjera, aktivizimin e menjëhershëm të programit të posaçëm për zhvillimin e bujqësisë, do të krijojmë kushtet veçanta lehtësuese për investimin e diasporës në përgjitha komunat e Kosovës, si dhe qeveria ardhshme Haradinaj do të përmbyll procesin e privatizimit duke eliminuar gjitha parregullsitë. Edhe kryesoria mbi gjitha është që gjitha institucionet e shtetit do të jenë funksion të mbrojtjes së biznesit dhe të zhvillimit ekonomik. Kjo gjithmonë do të jetë në kuadër të qeverisë Haradinaj me Duart Pastra. Faleminderit. Zotëni Makolli, ju e keni edhe një minut për emigrant edhe gjysë minuti që e kërkut për replik pas kësaj. Urna. Me cilën matës, po me ndani, sepse një matës që e kemë përpara nuk funksionan. Ok, falinderit. Mas pari, do duhej parë syjet edhe faktorët pse Kosovarët levizin jashtë vendit, pse detyruan që dalin jashtë vendit, janë dy faktorë kërësorë. E para është përshkacet e papunësis ose papunësia, nevoja për mbjetes dhe dyta është për shëndetësi. E vetëmja mundësi që të ndërpriten veprimet e tila të njerëzve tonë të cilë dalin jashtë vendit për të kërkuar një jetë më të mirë edhe për të siguruar mbjetesin në zhvillimi ekonomik i vendit. Dhe ne në këtë kuadër kemi paraparë po thuj se gjithë programin tonë zgjedhur për një zhvillim ekonomik i cili do t'i mundësoj gjithë se cilit qytetarë të Kosovës në vend punës dhe mirëqenies. Unë jam i vetëdijshëm që edhe subjektet e tjera politike flasin për zhvillim ekonomik, por është një defekt sepse nuk dinë se si ta bëjnë. Në anën tjetër, duhet ndërmarë veprimet të atila për mes cilave dhe të garantohet sundimi i ligjit, sundimi i shtetit ligjor dhe jo, veprimet e individve cilet natyrisht në vend që të kryojnë mundësi, kryojnë pengesa... Falimderit, koa, a patë të diska replika jo? Përpëndohet. Falimderit.
Faleminderit. Urna replikën zonja Demaku, zonja Osmani, zonja Haradinaj. Urna. Zotri Hoxha, as që është interesuar ndonjëherë për ata që kanë kërkuar azil, as që ka shkuar të vizitoj, as që ka bërë ndonjë kërkesë për të parë se si është gjendja e tyre gjatë këtij mandati që ka pas. Në vitin 2010 ja kujtoi zotrit Hoxhaj se Hashim Thaçi, kryeministri në ikje, i ka pas tri qëllime siç thoke, dhe në mandatin që kaloi e ka pas për qëllim eurointegrimin, në cilin ka dështuar. Sa i përket punësimit, ta thonë se në këtë mandat e kanë zhvillimin ekonomik, sipas këtij raporti që na keni dorëzuar ju, korrupsioni është rrit ka fundi mandatit, i kanë mbush paret, do me thënë qepat me pare, mënyrë që ta zhvillojnë biznesin e vetë në mandatin e ashëm, dhe jo të punësojnë. Zonja Osmani. Misioni i ri i qeverisë Thaçit do të jetë vetëm opozita në ne. Në dy pavarësinë nuk e ka bërë PDK-ja, pavarësinë e ka sjell populli i Kosovës dhe le ta lexon Hoxhaj vendimin e GND-s përfundimisht se është turp mos me ditë si ministri i jashtëm. E treta, kjo qeveri në politikën e saj të jashtme ka dëshmuar që më shumë luftojnë njëri tjetrin, sepse Hoxhaj më shumë e ka luftuar Pacollin sesa Jeremiçin e Mërkiçin, dhe kanë dëshmuar që vizioni i tyre i vetëm është vizion për nepotizëm, asgjë tjetër. Faleminderit. 30 sekonda replik zonja Haradinaj, edhe pastaj të një pyetje edhe për kartonin e gjelbërt. Përgatituni shumë pyetje në internet kanë ardhur për kartonin e gjelbërt edhe për diasporën. Çka do të bëni? Urdhna. Nuk po kuptoj si partitë politike mund të thonë që nuk e din partitë se si do të zhvillojnë Kosovën ekonomikisht. Gjithë po flasin pa program, gjithë po flasin me letra, asnjëri nuk ka program të shkruam. Me të vërtetë kjo është absurde dhe absurditet. Kosova i ka të gjitha mundësitë për zhvillim. Qytetarët e Kosovës mund të jetojnë sigurt dhe mbegati, edhe mund të zhvillojnë individualisht të gjitha avancimet e tyre profesionale, akademike apo edhe personale. Faleminderit. Faleminderit zotin Makolli, zotin Hoxhaj, urnoni 3 sekunda dhe Rolandi. Sa për ti garantu, kolegë, që kemi program, nuk ashtë që s'kemi program të tjeret, dhe faleminderit që po kujdesini. Ka në këtë vend njerës e cilet kanë dhonë provat që din zhvillojnë dhe ka të atilë të cilet kanë pengu zhvillimin e vendit dhe ato jenë të dukshme. Ne nuk premtojmë në fazën e parë rritje pagash, ne premtojmë shtim të vendeve të punës dhe tek në fazën e dytë dhe më pastaj premtojmë për rritjet pagash. Në programin e AKR-s është krejtësisht e qartë dhe krejtësisht e specifikuar se si mund të bëhet zhvillimi ekonomik i vendit. Faleminderit, ka që shikoa, urdhnoni zoti Hoxhaj, 30 sekonda. Jeta, unë kam qenë shumë shpesh në debatët tila me shumë kolegë, zakonisht i shonë njëherë 4 vjetë, kur ta kumi përsëri nën pushtet të në opozitë. Kështu që me që po flasmi për fundin e qeverisë për zhvillim ekonomik, unë sugjeroj që kryeministri tha që do të me ban një fond për zhvillimin e opozitës këtë vend. Ka nevoj me pas një fond për zhvillimin e opozitës. Ndërsa zonja Sadriu mos të folë për nepotizm, se ka burin e Ministrit Punët Jashme, që ka shfrytzu e pozitën e këshiltarës e presidentit, dhe këtu mund dalë me një listë të gjatë, po një ruj diplomatimi, nuk kam përmen emra, ndërsa sot jam i gatshëm të përmeni gjithë emrat të cilët janë të lidhjes demokratike të Kosovës. Nëse zonja Sadriu... Faleminderit, koha, vetëm pak... 30 sekonda, zotni Hoxhaj, urna 30 sekonda. Pashtë shumë të e më prindon Sadriu, shumë para se të më njifte, është një prej themeluzve të Ministrisë Punëve të Jashtme, dhe kjo që apo bënd të isë është linqim publik, si që ju bënd gjithë shërbyzve civil, që nuk janë militant të PDK-s e që s'ti kam barë ty posterat. E dyta, zoti Sadriu, që punon në ministrin tuaj, që ju e keni izoluar komplet, së është militanti juaj, ka ma shumë përvojnë politikën e jashme, qoftë edhe shkollim, se sa ju si historian që kur njëtë si jeni marrë me politikë jashme, para se të hyni në ministri. Mirë, shikusit po presin premtim, ishte koha zënja shmoni, shikusit po presin premtim për kartonin e gjelbërt. Keni mi pas, ka 3 sekunda pas kërët 3 replikave. Janë më spari, partia e fort, AK-ja, AKR-ja. Do të këthemi, po, mlejoni të ushtroj pytje publiku që interesojnë. Partia e fort, spari, urnë Rolandi pri partijës fort. Urnë, të ndigjojmë, urnëni. Apo të me marë fjallin a jo? Po, pa tjetër, vetëm se është etike që kur dikush flet tjetëri dëgjën. Urna,
Bravo. Po du mi ju të regu, dy ministrat nga para qëtë në programin ty, ne ma vulliminojë zështë joni, ma shumë se misioni ri, edhe se ja kërës, kaq. Okay. Mirë, urnat të uta dërmishin nga OK. Nëse flitet për nepotizëm edhe korupcion, këto dy partit kanë që ka me të regu, edhe mund sa donë të fjallosën me zvete, saj përket nepotizmit, se kanë pas e kanë qeverisa dhe Prishtinën, është pas e kush ka qeverisa aty, ndërsa saj përket nepotizmit në brana ministrive, dihet ato ministri që i ka pas për PDK-ja janë punësuar vetëm militantet e tyre dhe njerëzit që i kanë përkra politiken e tyre, ndërsa saj përket AKR-s, kisha me thonë, unë nuk, ende nuk po e kuptoj, këta kanë qenë pjesë e qeverisë edhe flasin për zhvillim ekonomik, si do ta bëjnë, e kanë plan programe, pse nuk e kanë bërë tër këto vite, çka kanë bërë këta konkretisht? Faleminderit. OKR-ja, mund të filloni të na përgjigjeni për karton të gjelbërt. Kur do ta kemi karton e gjelbërt nëse ju vënë në pushtet? Para prakisht po përgjigjem në këto tjera. Te para thon Rokjo Deke u pam, do është mirë ky debat zgjedhor që tash po e dëshmojmë se në ndërtimin e Ministrisë Punët Jashtme janë fajtorë që është kjo gjendje të dy partit, Lidha Demokratike dhe Partia Demokratike. Se dyti cili është ai zhvillim ekonomik, unë po i përkujtoj kolegë nga AK, që para 7 vjetëve kur ne kemi lansuar programin për platformat agroekonomike, me 70.000 vendet e punës, pikërisht AK-ja që sot pas 7 vjetëve, e ka kuptu që është një diçka e tillë. Faleminderit. E ka marrë. Koa. Faleminderit. Zotni Hoxha, edhe dy replikat mes, lutem mendoni për karton gjelbërt. Urna. Subjektet debatojnë për nepotizëm fare, sepse janë në garë të ngushtë për ta mri kulmin botënor të nepotizmit. Edhe Lidhja Demokratike, edhe Partia Demokratike, i kanë krejt ministri familjar. Ju jeni në barë për vendin e 4 me 8% yuri, kush po na zonja politikë. Zonja Osmoni, prit me ta kryrë. Motrat e Mimli Krasnishit janë në ministri të jashme, si që janë edhe familjar të Lidhjës Demokratike në kësi. Ajo është nepotizëm, dhe ajo nepotizëm është i krirë, gjithë burë. E vetë mja zgjidhje për nepotizmin është dëshmu tjetë Levizja Vetëvendosë. Zotni Hoxhaj, pastaj zonja Osmani, dy replikat e fundit. Unë abita se si ylli ma herët u distancu nga kryetarit i partijës Albin Kurti, cilë e ka izolu Kosovën, po folë për Shpend Ahmetin. Eftoj, pytja e me dytë është, a nje ylli Hoxhaj Albin Kurtin për kryetar dhe a nje vetëvendosja Kosovën? Ndërsa Ibrahim Akollin nuk e marrë shumë seriozisht për politikë, kja është me tha e dita. Me AKR-n vetëm dhe ndrosimuj me mëri. E pse, Zotni Hoxha, pse e murët në qeveri nëse jënë me Rusi? Pse i murët qeveri? Ashtë i takojnë të kalurës, mos do tjenë. Edhe i kemë civilizu pagës, i kemë qiru. Mirë, Zonja Osmani, pastaj natyrisht OKR-ja, urna. Vetëm beta pa e thënë që ajo që ka tha Zotni Hoxha i me herë të regon që ministrinë e ti e ka udhesh në mënyrë emberiste, natyrisht, si kur sistemin e KGB-s. Duke i linqu shërbyesit publik, u dëshmua edhe njëherë dhe do të përballet me ligjin për shpifjet e sondme. E dyta, saj përket kartonit të gjelbërt, jeta arsyeja pse nuk e kemi, është sepse vllau i Zotit Thaçi, ati të adhuruarit nga Zoti Hoxhaj, u dheq një nga kompanitë e sigurimeve, dhe natyrisht kjo ka qenë arsyeja përfitimet e ti të mdha, që mos të kemi karton të gjelbërt. Me qeverisjen e Lidhjes Demokratike të Kosovës, kjo do të ndodhë shumë shpejt, natyrisht duke pasur parasysh interesat e qytetarve, jo të kompanive të mëdha të sigurimeve. Nuk e udhëheq kompaninë e sigurimeve, është nën kryetari byros, po urnoni zotni Makolli, byros, urna. Mendoj që zoti Hoxhaj do duhet kërkon të fali edhe nga Kareja edhe nga zoti Pasolli, mendoj që nuk mund të fshehen dështime duke akuzuar të tjeret, unë i përkujtoj zotit Hoxhaj që kur edhe udhëheqësia Kareja edhe të tjeret, kanë levizur në përëndim Zoti Hoxha i besoj që nuk ka qenë asë në këtë jetë dhe besoj shumë që Zoti Hoxha i e thotë këtë sa përfushat zëdhore, për ndryshë nuk e besoj se me ndonë një diçkat e tilë, sepse një intelektual nuk do të duhet me ndoj diçkat e tilë. Mirë, dy panelistit që i kam këtu, po du pre juve me fillu përgjigjen kur do të kemi karton gjelbërt. Që është i mirë që do t'i ndalë të holat ato 50 euro që i pagun diaspora kur hinë Kosovë, por edhe do t'i ndalë atë shumën e madhët pareve që ne duhim pagu kur shkojmë në shtetet tjera kur ulltojmë. Urdhënonin ka një minutë, zonja Tahiri, na jepni që ta është datë, po du datë kur do t'a kemi karton e gjelbërt.
Kur po ma përmend LDK-ja Enverizmin, po ma kujton që këta ende more komunista janë, se liderin e kanë komunist. Zonja Tahiri, ju keni qenë LDK, ju keni qenë LDK. Por kartonin e gjelbërt, po. Shikoj jeta, të lutem, kur të pyt, mos pyt veç për premtime, po pyt a e realizoni, se veç ne kemi realizu gjitha premtimet. Qeveria tha që edhe Partia Demokratike. Da, ju, zonja Tahiri, ju jeni marrë vesh për diplomat e Kosovës me unje për shqiptarët e Prishevës, nuk po nxjerr. Po nxjerr. Nuk po nxjerr. Jeta, edhe për kartonin e gjelbërt. Ata kanë probleme. Apo do përgjigje buri more, përgjigje me realizim apo veç me premtim? Unë po du. Unë të jap me realizim. Ju keni thonë që keni bërë marrëveshje për diploma e ajo nuk po implementohet. Kështu që tash po du dot. Atë flasim. Jeta. S'po du me shfrytëzu fushatën, po më një herë pjesën e dytë qershorit, çështja e tarifave sipas modelit Kosov, sipas modelit Kosov, Maqedoni do të kryhet. Mirë, a do të thotë kjo? Mirë, na përktheni, a po thuni që në qershor e premtoni që do të bëhet qershor, jemi ofër Maqedoni. Edhe po e kam një porosi për opinionin. Askush nuk e don dialogun, veç të mirat e rezultatet e dialogut u këpotët të i përdorë. Faleminderit. Mirë, zonja Tahiri, kam pyet në internet se pse s'po mujnë në... Unë s'po du me të markuon se që ku jam? Marveshje që i keni arrit, janë dy marveshje për cilat po pysin diaspora në internet, e kjo ka të bëj, kjo debat ka të bëj me diasporën. Pse nuk po zbatojnë marveshja për diploma, edhe pse s'po muj me ateru me aeroplan Beograd, po thojnë nëse kështë këtë marvesh me Beogradin. Diaspora po knaqet që ja u kemi shkurtu rrugën për Kosovë, 300 deri 400 euro janë të i kursy, sepse lëvizjen e lire kemi siguru. E pëse si përgjizje një pytjes? Qka ju duhet me ateru bre në Beograd, a ban me i pyt edhe une këtë diasporën tonë? Po ju jeni këtu për falimderit për pytje, falimderit për pytje. A mundën i të lutën përgjizjeni, urdo zunja Aradinaj, një minut për karton gjelbërt, a mundën i një datë me në dhanë, në qërshore dhe apë dëkëja, nëse AK-ja vjen pushtet, qëfar datë e kemi që do të realizohet karton i gjelbërt? Pikë smari duhet me cekë që Kosova është pengi mafis kompanjime të sigurimit, bëhet fjallë për 10-ra, 100-ra miliona euro që kompanjit e sigurimit përfitojnë nga bashkazetarët tonë, edhe këtë ras Kosova betët peng për të mëse pas kartonin e gjelbërt. Për këtë arsye, asë njëherë nuk ka ardhë në qështje rendë parë në byron e sigurime, ku shumica në familjarët njerëzët të cilët posedojnë kompanit sigurimeve. Në fakt, Raim Pacolli, vetë vlau i presidentit Pacolli të AKR-s, është kryesu si byros të kompanit sigurimet. Jo, këja s'keni asë një duracion për të në, s'keni asë lidhje me të... Alianca do të intensifikoj për pjekjet, edhe pse Kosova nuk është antare o KB-s, që të jetë pjesë marë se në do të si shtetë kartonin e gjelbë, të njetë edhe të shqitët si i tilë, njërë që të liroj nga taksa gjithë pashkadetarët të antës. Do ata, zënja Aradinaj? Me siguri se prej ti që shori kër i fitojmë zgjedhjet, të fund vitit gjithë qysh do tjetë. Dhe në fund vitit, premtim konkret. Zotnik Topolli, ju mësovanin, se keni qenë edhe kandidat për kryetar komune. Po ju në gjo. Kështu që, apo më kalëzën tash, një minut, nëse ju venim pushtet, kur keni me pas karton gjelbërt? Deri tash, krimi më i madhe ekonomik që është bo në Kosovë nga pushteti, është plaçkitja e mërgjimtarve në kufi. Gjdo mërgjimtarë që ka arë në Kosovë është plaçkit nga këtë qeveri dhe emrat Thaçi dhe Pacolli janë pjesë e këti sistemi. I kanë fitu 200 milion për 13 vit, në fakt ma tepër se 200 milion i kanë plaçkit kufi prej mërgjimtarve, ndërsa vetëm 10% e këtyre mjetëve janë përdorë për dëmet. Shumë dëme nuk i kanë pagu fare. Gjatë pushtetit, lëvizjes dhe vendosje, mërgjimtarët e Kosovës, të cilët janë shtyl e mbjetesis ekonomike dhe politike, njerës që kanë kontribu mas shumëti për Kosovën, nuk do të plashkite në kufi, qështja e kartonit gjelbërt është qështja regullume, byroja e Gjenevës është e gatshme, këta nuk kanë dashë me bo këta, sepse kjo gatishmëri ka qenë qysh në vitin 2001-2002, nuk e kanë bo përshkak që kanë dashë me përfitu prej kësaj qështje. Ne aje që duhet për këtë qështje është vetëm vullneti dhe ne realizojmë posa ta marim... është një qështje përfundume, po se ta marim pushtetin, mrena, muaj dhe të parë, këtë qështje regullore. Faleminderit, nuk e ndizhova partijin e fort, LDK-në dhe AKR-ën për këte. Partija e fort, kur kemi pas karton gjelbërt? Partija e fort, ka dy departamente shumë të rëndësishme,
Ja prej tyne është departamenti për ngjyrosjen e kartonave. Edhe për ndryshe jemi të vetmit që jemi certifikuar prej Gjenevës për të gjelbërtën tonë. Kështu që natyrisht ajo ngjyrë është në konsiderim keq, çka duhet është që qytetarët të vimin në karton, ne ja ngjyrosim në të gjelbërt ajo. Kurse sa i përket datës kur kemi me i bo, natyrisht kur vim ne kemi anë pushtet, po kur vim publikisht në pushtet, ne kemi pashtu një departament tjetër të rëndësishëm, edhe ju ofrojmë të gjithëve këtu që ta shfrytëzojnë pa pagesë shërbimet e departamentit tonë, ajo është departamenti i probabilitetit, për ndryshe fallxhi, thirrën. Ata veti caktojnë ato sipas nevojës. Do të thonë kur do keni nevojë, më kush do ka nevojë me caktuar një datë, kur kanë marrë kartonat e gjelbërt, ne jemi sigurojmë ato datë pa pagesë për partisë. Faleminderit. Okreja. Ju përmendën Raim Pasollin, nuk është këtu, po a mund të flisni në emër edhe të kompanive sigurimi me të cilët keni lidhje? Jo, nuk e përfaqësoj kompaninë këtu, jo nuk e përfaqësoj kompaninë. Po ai nuk është vetëm përfaqësues i kompanisë, është përfaqësues tash i kompanisë sigurimi në bisedime. Është nuk mund të flas në emër të një kompanie dhe në këtë vend nuk e besoj që dikush e ka të ndaluar që të merret me biznes, përkundrazi. Por më lejoni të kthehem te kjo. Çështja e cila ushtru, është shumë e vërtetë që jo vetëm argëmtar tonë, por edhe ne si shtetas Republikës Kosovës jemi të dëmtuar në mungesë të kartonit gjelbërt, sepse secili automjet me regjistrim të Kosovës që del jashtë Kosovës e din ku o problemi, që është zgjidhja? Zgjidhja është në momentin kur Kosova do ta merë seriosisht një veprimi cili do t'i mundësoj asaj që të antarësohet në kartonin e gjelbër. E kur ju vini pushtet, kur do të mirët seriosisht, kur do të kemi karton gjelbër? Në momentin e parë kur Kuvendi Republikës Kosovës që është autoriteti themelimit e këtyre autoriteteve të pavarura, e ka themelu si Biron, që themelu... 2 jetë dhe alos kemi karton gjelbër. Nëse na pyet, na dëgjoj. Po ku, ju përgjigjuni, ku? Unë e di që ka themelu Kuvendi, sepse kam qenë deputet, por asnjëherë Kuvendi Republikës Kosovës dhe deputetet e Kuvendit Republikës Kosovës nuk e kanë kontroluar zbatimin e ligjit. Prandaj është një problem... Po, a mund t'jep një premtim shtash? Po, mund t'japëm një premtim. Në momentin e parë, kur ne do t'jemi brenda dhe do t'kemi një fuqi parlamentare, veprimi i parë që do të jetë në drejtim të antarësimit të Kosovës në bordin e kartonit gjelbërt, duke eliminuar gjitha... Faleminderit. Prej LDK-s a ndëgjova premtimin? Në fakt ndëgjuat arsyetimin me Vjosës, që shumë saktë se kanë qenë grupet interesit lidhura me qeverinë prapa kësaj. Sidoqoftë, me ardhin e LDK-s pushtet, nuk bë garantojnë 2 muajt e parë, sepse nevojitën për konsolidim kabinetit, por nga diaspora me pushime dimrore do të kenë kartonin e gjelbërt. Pushime dimrore 2014 apo viteve tjera, qëtyre pushimeve, si vjet? Po, kësaj, dhe në fund vite. Si vjet? Replikat e fundit, 3 sekunda, Puje Demaku. I mbeta bërë zotrit Hoxhaj, sepse diso herë përmendi Albin Kurtin. Këtu e di që zotri Hoxhaj ka një hidhërim nga se ka dalë një 5-6 herë i fërguar mirë nga skara e komisionit të jashtëm. Dhe zotri Hoxhaj, më lejonit ju them se krimin e organizuar, nepotizmin, izolimin, barikada dhe papunësin që keni shkaktuar ju, as humori i keqë po e përdoni e as cinizmi nuk o ambulan. Zotri Berisha i kërkon fjallë. Vishë edhe një pytje t'i përgjigjëm, pytje a njojmë shtetin e Kosovës. Levizja Vetëvendosje e një shtetin e Kosovës edhe angazhohet për bashkimin e Kosovës me Shqipnin. Faleminderit. Urnoni, zotri Hoxhaj, urnoni masi debati është me juve. Zotri Berisha, erini aty. Urna, zotri Hoxhaj. Debati për politikë jashtme... Zotri Hoxhaj, a mund të përgjigjen në këtë maspari, zotri Hoxhaj? Unë jam mirënjohës, zotit të Balli, me që kam pyet Albin Kurtin disa në Komision për politikë jashtme, kam respekt për atë çfarë tha, faleminderit shumë. Tash mund të folmi na për politikë jashtme të Kosovës. Kështu që besoj që kem avancuar. Jeta, kartoni i gjelbër është tema serioze, nuk dua të them për pushimet verës apo të dimrit, duhen marrëveshje bilaterale me shumë shtete, merë shumë kohë, ndërsa zonja Tahiri... Se keni bode i tash, është qasë serioze, sa keni mujt me bode i tash. E dini prej ministrisë juaj që ju keni mujt me bode i tash. Është pjesë e dialogut dhe unë mendoj që në 2015 mundodh, por nuk mundodh brenda disa muajsh dhe javsh, vetëm ata që s'marrin vesh këtë punë, mund t'japin premtimit e tila. Ju munduk që zonja Tahiri e premtoj si vjet? Jo, absolut jo. Ju nuk po pajtoni me zveti, po mduke. Jo, të lutem. Dhe më thonë, s'po e mendoni si vjet. Jo, jeta, ndëgjom të lutem. Unë thash,
dëgjojmë. Po ju mund ta shikoni në incizim. Shikoj Eta, un thash, do të hiqen tarifat sipas modelit Kosovë-Maqedoni. Do hiqen për cilin shtet do hiqen? Mes Kosovës dhe Serbisë. Jeta, kjo është marrëveshje. Jo, ne po presim për me u në Evropë. Kartoni gjelbër ishte sakt për Evropë. Për me u në Evropë, kështu siç foli ministri Hoxhaj, është çështje më komplekse, po këta që komplekse? Nuk i kuptojnë këto punë japin premtime. Mirë. Faleminderit. Zotni Berisha. Zotni Berisha, urno Zotni Berisha, 30 sekunda replik. Nuk kam replik, po politika jashtme është më serioze se sa diskutimet e mbrendshme. Nëse o serioze, keni qenë ambasador në Sloveni. So prodhime, na e dim çka blejmë prej Sloveni. So prodhime i keni shti Sloven me blejmë prej neve, Kosovarve. Keni qenë ambasador. Kallëzëm. Çështja e prodhimeve nuk është e ambasadorit, po e Ministrisë Ekonomisë dhe e funksionimit të ekonomisë. Apo na ata që ja keni bona i punë, so keni qenë si ambasador që mi ju a besu shtetin. Sigurisht, Slovenia është në atë periudhë ka qenë investitori i dytë, sa di unë, zoti Hoxhaj, për gjitha shtetet. Edhe pashku ju ambasador, po a keni ndru diçka, ku keni shku? Proces, edhe në atë proces, por diskutimet e mbrendshme nuk janë politike jashtë, atë desha të them. Faleminderit. Okreja, do është të mi folë 30 sekunda replik edhe po përfundojmë emisionin. Urna. Deshtat lidhem me deklaratën e ministrit Hoxhaj sa i përket njohjeve që thashtë merite qytetarve. Shumë e vërtet që është merite qytetarve, po nuk duhet në asti moment me mohu punën dhe angazhimin e Zotit Pacolli për sjellin e shumë njohjeve për Kosovën. Do me thonë, për derisa Zoti Pacolli lobante dhe ende loban me resurset vetanake, Ministri Hoxhaj lëban për meditje dhe nuk sjell rezultate konkrete saj për këtë njohje. Dhe sa edhe... Una, më falni, Zotni Hoxhaj, edhe dy replika edhe përfundojmë. Une jam një zyrtar i lartë i shtetit Kosovës, i cili si ministr jashtëm, kur s'ka marrë meditje. Kur s'ka marrë meditje dhe lus të tërhiqet prej fjalës, për ndryshe do të ndërgoj në gjukat. Kur s'ka marrë me ditje, kur s'ka marrë me ditje, për atë është mirë nuk tërhiqem që tjetë ferë. Absolut nuk tërhiqem nga fjala, janë shifra që të regojnë shpenzime që i kryon Ministria e Punëve të Jashtme. Dhe sa saj përket lindjes dhe rusis që përmendet më herët, dua t'ja u kujtoj që Zoti Pacolli vjen nga shteti më i zhvilluar në Evropë, si që është Zvicra, ndërsa ju botën perëndimore jeni tani, duke shkuar në Bruksel dhe duke shkuar në vendet evropiane. Faleminderit zonja Osmani, zoti Topolli, urno. Urno zonja Osmani maspori. Në radhë të parë, zonja Tahiri më spaku mund të flasë për LDK-n, sepse kohëve të fundit para se të përpilohen listat e kalut LDK-n që të hyjnë në listat e sajnë, ta kemi një nga nënkryetarët tanë, por ne nuk e kemi pranuar sepse nuk pranojmë njerëz me legitimitet ashtë ullët që i merë vetëm 2-3 vota, cilin pastaj pavarësisht mungesës legitimitetit për DK-ja e bëri zëvendës kryeministre. E dyta për zotin Berisha është pikrisht puna ambasadorit të merret me diplomaci ekonomike. Faleminderit. Zonja Tahiri maspari, pastaj Jeta. Dëgjoj Jeta. Unë kam qenë në LDK-n e Rugovës, po LDK-n që u dhiqet prej një komunisti, e unë e vinë nga familje antikomuniste. Po si morë, po unë vinë nga familje antikomuniste, si mund të kërkoj më bo pjesë listës LDK-s. Ju lutem, Partia Demokratike, Demokratët e Pavarësis. Zonja Tahiri dhe unë kemë qenë bashkë në LDK-n e Ibrahim Rugovës, po zona Tahiri ka dalë prej LDK-s në kohën e Ibrahim Rugovës, e ka lëshu LDK-n gjatë kohës kër ka qenë Ibrahim Rugova në endë gjallë, dhe ka shku, është sërëllat në për parti tjera, ka ardhë dhe nga ka kërku dhe neve të hynë në këtë parti, e tash nga i thot asaj partije të cilën e ka lutë të hi që dhe heqët për komunistët. Jeta të lutë në! Këtë e bakë, nuk ka në zi! Dy fjallë, jeta të lutë në, dy fjallë. Shiko jeta, Bajrami, une, Recep Gjergji, Anton Kola, jemi dëbuar nga LDK-ja. Këte e këthyje, neve jo. Nuk është të vërtet. Ka që patëm kozët një topolli, është të pritë që so, është replika e fundit, para si ta përfundojmë. Urna. Kemi me pritë vishderi me 8 qëshorë, pas taj spresëm. Sa i përket kartonit gjelbërt,
Dhe ishta me thonë që kjo çështje është shumë komplekse. Ja është zakonisht komplekse dhe besoj që gjithë ju që jeni këtu, ata që jeni jashtë e din, sepse fjala është për 200 milion euro që i ka fitu këta gjatë këtyre 13 viteve të fundit. Prandaj është komplekse, prandaj do të zguxojnë me fol për datën, për arsye se i prekin interesat e zotit Gani Thaçi. Ku guxojnë këta me fol për interesat e Gani Thaçit? Faleminderit, falni. Kaç patëm kohë. Ne shikuesve ju kërkojmë shumë djesë. Për pengesa teknike që i patëm, kjo emision dhe të ritransmitohet në një ko kur dhe t'a gjej të vënistinishin nesër dhe kërkojmë shumë falje, vazhdonit në shkruni në kalzo.com dhe falenderojmë politiko.net, e falenderojmë Index Online dhe zëri.info që na kanë sjell publik dhe pytje prej publikut. Faleminderit deri nesër kur dhe të diskutojmë për sundimin e ligjit, këtu 7:20 e janë e gjithë që doni me marë pjesë. Natën e mirë! Thank you.